Sonja në zotrin, mirë presim Bora Zemani. Të gjithëve çfarë entuziazmi, ëh, jeni shumë të lumtur edhe ju. Mirë, mua më vjen shumë mirë në fakt që po e nisim sezonin e ri të Përputhen Prime me kaq shumë entuziazëm, megjithëse unë jam paksa emocionuar se ishte e veçantë edhe kjo hyrje për mua. Ishte hera e parë që më ftojnë në studion e Përputhen, kështu që faleminderit shumë. Okej. Okay. Po nisim këtu sezonin e ri të Përputhen Prime, do të jetë një sezon i gjatë. Në fakt se do të jemi përgjatë gjithë sezonit bash, çdo të shtunë në mbrëmje në përmbledhje të ngjarjeve më të rëndësishme të javës në Përputhen. Do të kemi takime, diskutime, përballje, të pathëna, ngjarje ekskluzive, të ftuar dhe gjithçka tjetër në këtë mbrëmje të gjatë. Sekunder edhe sezonin e shkuar, Prime ka sjell konkluzionet e atyre historive që ndoshta nuk kanë një drejtim apo përfundim. E njëjta gjë do të ndodhë edhe në këtë sezon, por me protagonistë të rinj dhe me ngjarje të reja. Pra me të gjithë ju. Okej, nuk do doja të ndalesha në fjalë të tepërta, sepse duhet të plotësoj studion dhe sigurisht që do ta nis me atë të parin, me opinionistin zyrtar të Përputhen, Arjan Konomi. Mirë se erdhe. Ua me takim këtu në të dy po. Takim këtu. Jeni bërë shumë bukur, vajza, aty nga dieta edhe ju djem. Kishtë do një që s'duar të rokiti aty, se apo, jo. Do ah, rokiti, në prajme okay, janë të rëndësishme duar të rokitjet për Arianin. Bora, jep shumë i knaqër që jemi përsëri këtu në Prime, pas këtij shpërblimi të madh që na dha publiku vitin e kaluar dhe suksesit që pati Prime. Shpresojmë ta shijojmë, shpresojmë mos ta zhgënjejmë publikun dhe ta kënaqim ashtu si vitin e kaluar, sepse pati një efekt shumë të madh, dua të them se në atë periudhën e Covid kur të gjithë ishin në atë situatë tepër të vështirë dhe përveç përputhjes apo përveç një karakteristike tjetër që ishte asaj periudhe, që mjekët u bën prezantues televiziv dhe gazetarët u bën mjek, përputhja ishte ajo që i mbajti shqiptarët mbërthyer mbas ekranit dhe u alecoi atë situatë aq të vështirë që ishte dhe shpresoj të na ndiqni me të njëjtin përkushtim edhe tani. Dhe do them edhe një gjë tjetër të rëndësishme që bëri një revolucion jo vetëm në aspektin e televizionit, por një ndikim të madh sociologjik në shoqërinë shqiptare. Do thonë ju kush është? Ma ka thënë një person në fushkruj dhe jam çuditur. Për fatha që jeni ju, me gjithë vërejtjet e gjithë ato që kam për t'ju thënë, po të paktën ne shpëtuam dhe gratë tona nga telenovela turke. Kështu që kemi këtë merit të madhe që shënuam një ndryshim shumë të madh. Po modestia pa parte kur thon, po. Ndërkohë që Arjan ulesh në poltronin tënd, ku do të jesh për gjatë gjithë sezonit. Megjithatë gjatë gjithë javës na e ke kujtuar kur do vi Prime. Rikthehemi në këtë studio që në fakt në sezonin e shkuar për 10 javë rresht, çfarë nuk ka ndodhur në këtë studio? Si ndihesh tani kur rikthesh? Pret po prapë ngjarje histori aq të forta? Po pres ngjarje sepse Prime ka një dinamik tjetër që ndryshon shumë nga java. Nëse në javë kemi një takim që diskutojmë dhe bizetojmë mbi të, kritikojmë, debatojmë dhe ku dy persona janë protagonistë, në Prime janë pothuajse të gjithë protagonistë. Pavarësisht pasaj se kush ka për të përballur me njëri tjetrin apo për kë është për të diskutuar. Ndaj Prime është pak a shumë si ajo përgatitja që bëhet gjatë gjithë javës dhe vim këtu të shtunë në mbrëmje që të bëjmë atë, si thua, shfaqjen tonë të bukur dhe ju të jepni maksimumin tuaj dhe performancën tuaj më të mirë për sa i përket gjithçka që ndodh gjatë javës, dhe në diskutime, dhe në biseda me vajzat, në flirtimet tuaja, në gjithçka. Ndaj unë pres me padurim. Sa më shumë situata që ndërlikohen kaq shumë gjatë javës. Okej, mirë, kemi edhe dy vende të tjera bosh, në të cilat do të vinë edhe të ftuarit e mbrëmjes së sotme. Ata vinë si sy i jashtëm me disa opinione të themi më të ftohta se këto që përjetojmë ne këtu brenda. Sot do të jenë në rolin e opinionistëve. Unë do të ftoj më njëherë të parin. Ai është prezantues, shumë i njohur, i dashur nga publiku, njihet për stilin e tij elegant që e karakterizon, por është edhe i drejtë për drejtë dhe pa filtra fare. Ftoj në studio Bledi Strakosha. Mirëmbrëma, Bledi, mirë se vjen. I kam shumë qejf këto pasarela televizive, ta bëni një... Mu të shkosh edhe më përpara. Mirë se ju gjeta në një studio shumë të bukur me shumë energji pozitive. Edhe shpresoj që
të jap dhe un kontribut të vyer si opinionist për herë të parë në jetën time. Po është i parë këtu në Përputhje. Për herë të parë në Përputhje. Okay. Tani ju mirë do bëni ta ndroni Darianin se ja të provojmë njëherë të lidhni çfarë dihet pastaj të provojmë njëherë do të shohim. Sepse ka se do mendoj njerëz që kam ardhur për intriga, Arian me kamik të ngushtë, dua fort edhe. Patjetër, patjetër. Nuk e jemi mirë shumë mirë, por këta personazhet që kanë një jetë në televizion dhe që janë shumë të famshëm kanë gjithmonë një problem për këto emisione, thonë, kanë një vërejtje e ndjekin, se ndjekin, ti bledi shpresë që e ke ndjekur. Unë e kam ndjekur mjaftueshëm, Arian, me gjitha të fati është që të kam ty mi këtë mirë dhe në ato telefonatat e orve të vona që ne bëjmë së bashku, jam informuar mjaftueshëm. Ashtu. Kjo është e mirë që dhe ju në dishni. Me qëra fjala, unë duhet ulen të kjo koltuku ku ulen njerëzit që zhjen me Arianin, apo s'ka lidhje? Nuk e di, Arian, duhet da dish më mirë. Më duket se ai është, kështu që ai bëndi. Bledi, unë di që e ke ndjekur Përputhjen, e the edhe pak më parë të gjithë, ndoshta jo sistematikisht, jo çdo ditë, por ti ke qenë brenda ngjarjeve dhe vazhdon të jesh brenda gjithçkaje që ndodh në Përputhje. Je i informuar. Sigurisht, patjetër, edhe nga brenda, siç e thash. Edhe nga brenda, patjetër. Unë hyj tek ata personazhe televiziv, meqense televizorin e kam jetën time, e kam pasionin tim, hyj tek ata personazhe që në sezonin e parë e kam paragjykuar këtë format si shumë kush. Dhe kam për shumë gabim. Dhe në fakt, përgjithsisht unë nuk paragjykoj, por dhe kur paragjykoj, jap shansin njerëzve apo gjërave që ti njoh gjithsesi, dhe në momentin që e njoha më mirë këtë format, kuptova që është jashtëzakonisht i këndshëm, nuk i ka bërë dëm askujt, dhe paçim sa më jetë gjatësi të Përputhje në ekranin e Top Channel. Dhe paçim sa më shumë Përputhje këtu brenda nesh. Okej, sa do të kemi gjithë programin përpara për të dëgjuar edhe të gjithë mendimet e Bledit lidhur me të gjithë konkurrentët këtu, por do të kemi edhe një të ftuar tjetër gjatë mbrëmjes së sot me një tjetër gazetare. Këtë herë por ajo rikthehet në Prime, kështu që mirëpresim Elona Duron. Më kujtua sërish zita, shkëlqimi i vajzave dhe qunat kaj simpatik. Më kishë munguar Prime-i. Të themi është shkëlqimi i Prime-it? është shkëlqimi i Prime-it, kjo më kishë munguar vërtet. Nuk e dipë se brënda vetës të kësa autoria e programit e teston të a jeni gati për Prime-a, duhet të një kthejt Prime-it. Prime-it isha e bindur në përgjigjet e gjithë shqiptarve që i kishë munguar kaj shumë Prime-i edhe që ja të krivjen tani dhe unë vi me shumë kënajsi. Gjithashtu kënajsi është edhe për ne të kemi gjithë mongë këtu, Elona, në kuj që të ftoj të ulesh, sepse jam shumë kurioze të di. Në sezonin e shkuar ke qenë shpesh herë ftuar në Prime, po dim që ke qenë një shikuese e rregull të Përputhjen. A vazhdon e njëjta gjë kaq intensivisht të shehe edhe këtë sezon Përputhjen? Unë ndoshta disave do ju tingëlloj sikur ndoshta s'po them, s'po tregoj me sinqert, por realisht unë edhe kur humbas programet ditore të Përputhjen jam nga ato tipa, nga ato shqiptar që rishon në YouTube. Gjithmonë kam qenë e sigurt edhe në suksesin e këtij edicioni të Përputhjen, se në fakt e themi her pas here që i vështirë është suksesi të mbahet, pra u krijua, nisi nga 1.0 edhe u ngrit në majat e shikueshmërisë dhe të klikimeve, po më e vështirë është akoma të mbahet dhe unë jam e sigurt që edhe ky sezon do të jetë ashtu siç ka nisur, ju numroni miliona klikime dhe ju jeni në sytë të gjithë shqiptarëve dhe bravo i qoftë autoris që ditë guxoi, se është guxim, shiko, është guxim edhe për faktin, po e bisedoja pak më parë me Arianin që Përputhjen Prime nisi gati njësoj me atë ditore, ëh, ndryshe nga viti i shkuar ku kishin kaluar 4-5 muaj programi, dhe Përputhjen erdhi një natë të ftohtë janari, pra kur konkurrentët ishin miqësuar me njëri tjetrin, kishin kaluar historira, debate thëna e pa thëna, tani duket se po ecim paralelisht, dhe është edhe më e vështirë edhe për këta çuna goca, po edhe më e vështirë për ne, dhe ndaj dua ti jap atrofitje tona, autorit dhe gjithë stafit që guxon edhe guximi i tyre ka treguar sukses. Okej, edhe në kuadër të asaj që the, Elona, në fakt një falenderim shumë i madh i shkon pa tjetër Top Channel, që besoj të kjo skuadër për t'i dënë të shtunën në mbrëmje, që është një peshë shumë e madhe, një përgjegjësi shumë e madhe për të gjithë ne, kështu që shpresojmë t'ja dalim edhe këtë herë. Jo, realisht jeni një super skuadër dhe super suksese për një sezon që të gjatë, që duket, do të thënë është vetëm me para, mendoni pak sa vetëm fillimi, nuk keni para asgjë akoma të themi. Okej, mirë. Do doja ta nisja edhe këto puntat të Prime-it, zgjidhni një frizë ose natyral 100%, çfarë do në ju për të bërë gëzuar edhe për ta nisur mbar edhe këto puntat me njërën nga pjetë që ne kemi çdo ditë edhe në Përputhje ditore. Dhe kështu, Arian, je gati? Gati, gati nisim. Je gati të nisim zyrtarisht Përputhjen Prime. Okej, sezoni i ri i Përputhjen ka
4 javë që ka nisur, por në këto 4 javë ka patur një seri ngjarjesh që kanë shoqëruar njohjen e konkurrentëve. Më së shumti në fakt akuza dhe debatet forta ka patur veçanërisht mes dy konkurrentëve, Mikela dhe Bruno. Një marrëdhënie juaja në fakt që sa vjen edhe bëhet akoma më agresive, mund të them. Megjithatë, do të kthehem pas pak në këtë marrëdhënie, sepse fillimisht dua të ndalem vetëm tek Mikela, e cila është rikthyer sot në studio, që pas ditës së njëjtë ti zgjodhe të lije studion, pas debateve të forta, pas replikave të ashpra që pate me Brunon dhe me Jurgenin. Sot rikthehesh. Më thuaj si je, sepse di edhe që këto ditë nuk kanë qenë shumë të qeta për ty. Jo, nuk kanë qenë fare të qeta. Akoma jam pak tensionuar, qoftë nga ngjarja apo nga disa ndodhit të tjera që mua vërtet më kanë shqetsuar. Si të thuash, nuk është se jam djerë parajgjukuar vetëm në studio, por shumë edhe jashtë studios. Mikela, ti nuk ke qenë po themi e qetë gjatë gjithë kësaj periude, përveç debateve të shpeshta që ke patur në studio, edhe prej komenteve raciste apo mesazheve raciste që ty t'janë drejtuar. Gjithë më ka irrituar shumë. Ne do i shohim ndërkohë edhe në ledin pas meje këto komente, komente raciste kundrejt Mikelës. Mikela, më thuaj ti ndërkohë, si e qasur ti ndaj gjithë këtyre komenteve? Unë jam munduar, kam bërë dhe një reagim në rrjetet sociale për këtë pjesë, edhe do doja shumë që në këto momente të isha e komunitetit rom dhe të ngrija zërin para gjithë këtyre njerëzve që përdorin këto lloj racizmi që për mua është e patolerueshme kjo lloj gjëje. Nëse unë do isha e komunitetit rom apo qoftë aty egjiptian, çfarë, nuk duhet të isha në televizion, nuk duhet të ngrej zërin për të drejtat e mia, nuk duhet të jem dikushin jetën time apo të kërkoj dashurinë në ekran, sepse përveç këtyre që janë po transmetohen këtu, kanë qenë disa shprehje shko thuaju a djemve që ti je gabele dhe ta shohim a do t'i hedhin syt. Pse duhet jetë ky racizëm ose dil nga aty se ti je për mbledh kanoçe? Është një përdorin disa terma, disa gjëra. Nëse je, nëse je shumë të rënda të gjitha këto. Nëse i përket atij lloj komuniteti se këtu prekem vërtet shumë. Unë vërtet jam mesmer edhe bëj aq shumë plaçje të marr atë lloj ngjyre që i kam zili për ngjyrën që kanë, por kjo nuk i diferencon nga ne. Ne na bën zemra, na bën sjelljet tona, na bën mendja jonë. Patjetër që po. Patjetër që po. Jam vërtet shumë e prekur për këtë gjë. Në këto raste doja shumë që t'i përkisi atij lloj komuniteti dhe ngrija zërin. Jemi të gjithë njësoj. Ne jemi njerëz. Bravo, Mikela, edhe për këto mesazhe që po jep edhe në këto moment. Pavarësisht se ndoshta të kanë ndikuar, të kanë prekur gjatë gjithë kohës që vijnë këto mesazhe, por mesazhi që ti jep këtu në studio është vërtet për tu vlerësuar. Bledi, ti si komenton këto mesazhe bullizuese në këtë rast kundrejt Mikelës? Faktikisht, ne po themi njerëzit e ekranit, sidomos në momentet tona më të suksesshme, kemi vuajtur pafund nga bullizimi, që sot është theksuar shumë më tepër sepse ekzistojnë rrjetet sociale në cilat njerëzit pas një tastiere me një emër të shenjtë anonim bëjnë çfarë do lloj komentesh. E para ti është shumë e bukur si që jeni gjitha ju dhe gjithë ju. Faleminderit. Edhe nuk do kishte, e the shumë bukur, nuk do kishte asgjë të keqe, edhe nëse do të ishe pjesë e komunitetit rom apo egjiptian e kështu me radhë. Le të mendojmë vetëm për një moment sa e shumtuar do ishte bota pa Tina Turnerin për shembull, apo pa Michael Jackson. Dhe nuk po flas për njerëz që kanë bër një album, po flas për njerëz që kanë revolucionarizuar artin apo dhe gjithçka tjetër. Është bërë një luftë kaq e madhe për të drejtat e njerëzit, sepse në fund fundit ngjyra që ne marrim është thjesht pjesë e evolucionit njerëzor, pra njerëz që jetojnë në territore ku dielli është më i fortë, nxjet lëkura që të jenë më të mbrojtur. Nuk ka asgjë të keq për atë. Edhe ata që kanë shkruar ashtu, edhe ata njerëz që të shkruajnë ashtu, edhe ata vetë nuk ndoshta e din mirë kuptimin e fjalës racizëm që sot, ndryshe nga një përkufizim më parashëm, është një temë edhe më e gjerë që na duhet shumë kohë të flasim. Dhe sepse ngjyra e bardhë është superiore mbi atë pak më ndryshe, njerëz kuptojeni dhe jepini fund këtyre shkrimeve, sidomos për çuna dhe goca që në ekran janë të rinj dhe ndoshta nuk janë rregjur me gjithatë në momentin që kanë pranuar këtë gjë, duhet ta bëjnë edhe këtë pak, të shpak që duhet bërë se s'bën, që do i pranosh dhe kritikat. Jemi një shoqëri. Dua të dëgjoj edhe komentin tënd, po patjetër në lidhje me këtë situatë. Jo vetëm me këtë rast të Mikelës, janë këto komente bullizuese, dhe pse vazhdojnë akoma për ngjyrën, për peshën, për gjatësinë? Unë kam pasur
rastësin që gjatë jetës kemi njohur shumë Romë dhe shumë Egjiptian, për mos thënë pasaj nga vëndet tjera të botës për eksperiencat e mija të udhimeve dhe qëndrimeve jashtë, por duhet them që më shumë kam njohur njerëz negativ të bardhë se sa njerëz negativ me ngjyrë. Kjo është tani për të bërë, jo për të bërë një antibatut kundër atyre, por një mënyrë e them edhe me bindje, sepse këta njerëz kanë provuar gjithmonë një farë racizmi dhe diskriminimi dhe kjo ndoshta i ka bërë që të jenë në një pozitë akoma dhe më dashamirëse. Se, por një gjë duhet të kemi parasysh shumë mirë, shoqëritë sa më ignorante të jenë, sa më të mbyllura, sa më primitive, aq më raciste janë. Ne me këto komente nuk kuptojmë dhe nuk e Mikela duhet lëndohet fare, domethënë Biles duhet i marrë me të qeshur këtë gjë. Ne duhet kuptojmë se sa primitive dhe të prapambetur jemi. E shikojmë këtë dhe me shqiptarët kur sa po emigrojnë në Evropë. Muam ka qelluar për shkak me shok dhe me shoqë sa kanë ardhur në Perëndim dhe thoshin, "O po, nuk i durojmë dot këta, nuk durojmë dot ata, nuk durojmë." Dhe pastaj kam ndryshuar dhe kanë reflektuar. Kjo është shenja që ne jemi akoma shumë të prapambetur dhe ndoshta po të hapemi e të udhtojmë apo të emigrojmë apo të punojmë më tepër në përbot, do ndryshojmë edhe ne. Ndaj dhe unë them shpesh, kush ka jetuar jashtë dhe ka qenë emigracion, ka vuajtur, ka studiuar, ka punuar, ka një eksperiencë jetësore dhe gjykuese shumë të madhe se sa pjesa tjetër. Okej, okay, mirë, duhet ta preknim patjetër edhe këtë temë. Duhet të ndaleshim edhe në këtë pikë pavarësisht se ti Mikela ke qenë lënduar edhe nga kjo. Ndërkohë që kanë qenë gjithë ato debate në studio, ndërkohë që marrëdhënia jote me Brunon ka qenë gjithashtu një marrëdhënie që akoma nuk i kemi dhënë një shpjegim të themi. Ju keni patur vetëm një takim të parë dhe pas atij takimi të parë ka patur një lumë akuzash kundrejt njëri tjetrit. Shumë shpesh të pakuptueshme, megjithatë në këto kushte duhet pa tjetër të keni një përbalje mes njëri tjetrit, sepse situata juaj është tërsisht e paqartë. Ne do të shohim tani një përmledhje të momenteve më të vështira të Mikelës në përputhen, në 4 javë në përputhen, ku pa dyshim dominojnë në fakt ato momente me Brunon. I shohim edhe kthehemi më pas me njëherë me përbaljen e Brunos edhe të Mikelës. Unë mund shumë dhe tani dhe i ka buar të rëshëndi dhe push problemi që e bëni kaq tragjik. Nuk mund të vikë të në kram meje, të futet mi disë këmbëve të Edit, edhe të kap Edit këshu edhe të ri. Për ka se po pra, shtashe, mund do me reduktuar të mua. Kam thënë që jam e hapur për të gjithë djemë. Po gjithë me rrë, mu e ju ka fi të gjithë kopë. Nuk jam gjeloz, nuk jam gjeloz. Pse ke zhjetur të vishë në takimin ti me veshën për së pëlqen basketbolin. Vëdestur basketbolin. Vajzat që merrem me basketbol. Basketbolin më pëlqen shumë. Po vajzat që merrem me basketbol? Shumë, shumë, shumë. Ku e ke respektin? Ku e ke respektin? Erdha dhe i kërkova falje. Shumë mirë bëre, bëre vetes, jo mua. Ta dhe? Ta dhe? Se më ta bëra unë që atë doa falje vetes. Që të thovoj. Bërë atje e u shgrieve me duare me këmë. U shtrive, u kape, u ngjesh. Kujti të rekon shgrieve. Ja më të shkepoj pra. Mos u fol më fare. Unë një femër që bërë nuk e dua fare. Dhe mua mos mu drejton ku. Zero. Haj. Unë nuk e dua një femër që del në takim të parë preket a shumë. Unë s'kam ku ta preka të mëse ka preka rgjendi. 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 Të mëse ka Shnes. Nuk kam që dua në atë moment që në takim të parë bëna të gjithë. Mi di pikat e mi atelat e mi që unë zefe, edhe aty fillon godet dhe vazhdimisht. Po bërë, do të duke si gango, do të duke si gango. Si femë se këtë e pruar, je traktuar nga një mashku, ti, edhe këtë pjekurimi aftushëm këtë të përbalu me mua. Parë mirë takime, sepse ai djalë mua nuk më puthi. Unë e pa të më të presës me një femër në takimin e dy, të më të presës. Dhe me kjo të regon edukatën të në familjare. Bravo, të përfet. Ti më të regon mua edukatën familjare. Po vëse më të akon dhe më të të qashë përse i mori mami telefon edhe. Në unë jamani të që po tua. Në unë jamani të që po tua. Mund të vazhdosh. Si fillim do të kërkoja që gjatë saj përbaljeje, në qofë se të flasë unë i pari, duaj që të më dëgjosh dhe në fund, dhe në pas mund të replikosh për gjërat që ke. Atëherë, ishe kënaqësi që e nisëm këtë rrugëtim bashkë, mund të them që në fillim, edhe më bëri përshtypje
që në fillim kemi pas debate edhe para takimin, që ose mba në mëndë, në lidhje me disa veprimet tuat. Unë doja të të sqaroja që në fillim që është diçka që unë e kam që më bënd turn off, më fik. Edhe si që vërere gjitha takimi tonë, vajti si vajti isha shumë i mbyllur ndaj teje për arsye të asaj gjeje që kisha, që isha shumë off. Do të kërkoja mos bësh reagime fytyre, se nuk janë shumë... Nuk komandon të fytyrën time, vazhdo se po të gjoj. Jo, do të kërkoja të tash. Tjetra, patëm atë loj takimi, ku më thesë se kalove mirë, edhe normalisht i lam vënd për më vonë. Vazhdoj shëndroj, se jam si ty që i hedhë gjërat poshtë. Të kërkoja diçka që në fillim qoftë se do të bësh përballje. I harroj deri në fund, kështu që të replikoj në moment. Ah, okay, në rregull. Dakor. Sa të mbash ti fjalimet tua se kështu e ke zakon, unë i harroj. Unë jam aty në moment. Ja, po ta shpjegoj atë, po i bie shkurt, më qenë se do shkurt. Në fillim ke treguar mos respektim ndaj meje. E ka marr shumë personale që në fillim, sepse është personale për tu marr. Pasi, në qoftë se ti kalon atë lloj takimi me mua dhe gjatë asaj jave direkt përveç se që i thua gjithë shunave të grup chat, i thua që kush do bet gati për takime e mua, ndërkoj që ti s'ke gjiruar akoma me mua. Të të shpjegoj këtë pjesë dhe pas ta kalim të të tjera. Do të thuash e shaka, besoj. Jo. Në momentin që ti më thua mua, do bëjmë një video dhe që grupit në WhatsApp, si që shonë gjithë, shunave, jo nuk ishte ishte takimi jonë. I pari, kupton, unë nuk isha parë në një video t'i kujt tjetër aty. Për çfarë arsye? Dohet të dukesh më superior ke djemt e tjerë. Ke komplekse me... Ishte... Jo, unë këtu isha për t'i njohur gjithë djemt dhe nuk doja të bëja një diferencë. Po s'është diferencë sa jo gjë. Po ishtë diferencë, ti u qonë video tani që shiko se unë jam... Po sa video janë quar dhe sa foto janë quar të gjithë bashkë. Atje ka qenë në fillim, kemi qenë në fillimet tona. Edhe nuk ishin quar çiftet të tjerë video gjatë takimeve. Nuk mund t'a quar çiftet e pare punës, edhe në qose hapë chatin, ke dhe foto të shumë konkurente. Mund të hapësh për sëri. Të parat kanë qenë tona. Po mirë, unë mund të rregoj. Për këtë arsye nuk doja që të bëja diferencime dhe thash kush do jetë takim tjetër, sepse unë shpreh tre pëlqime. Nuk ishte ti i vetmi. Shumë mirë që bëre tre pëlqime, nuk të ndalon kush të kesh tre pëlqime ti. Okej, për këtë arsye, po të shpjegoja këtë. Mua më duk shumë turn off, direkt pa xhiruar takimin bëra atë veprim. Kështu që normalisht mbajta qëndrim në takim, të bëra pyetje. Okej, të dal. Fillojmë që para takimit, domethënë ti të preku ky gest. Po pse e kisha menduar shumë më përpara që të vishe një bluzë në takim me mua për të bërë rënë sy vajzës tjetër? Atë shpjegova, nuk isha menduar fare. E the dy gjëra totalisht të ndryshme. Po ta shpjegoj përsëri, më pëlqeu si humor nga njerëzit edhe nga konkurrentët ai gjestimi, sepse në çantën time po dëgjon një sekond. Këto gjëra i përdor si mas shefit tënd dhe kjo nuk më pëlqen. Okej, do të bëj pyetje shumë shkurt. Më lësh të bëj një pyetje. A kisha rroba të tjera në çantë? Nuk e di fare çka kisha, unë nuk e pash çantën. Atë ti gënjen, nëse vazhdon të gënjesh, të gënjesh para syrit. Unë të pash ndrohu, unë të kërkova ndrohu. Po, apo thua që i kisha, pse thua nuk e di unë, çfarë di ti më? Unë të kërkova të ndrohesh dhe ti nuk u ndrove. Po unë nuk kërkova vetëm ti, më kërkova edhe kamerave të gjitha që të ndrohesha. Ti më pyete mua të ndrohesh dhe unë të thash po, ndrohu. Oj, dhe ti nuk u ndrove. Po nuk do zhvishesha në majtë të Bovillës, unë e pare punës. Ka qenë që e qëllimshme për mua, përderisa e pranove në takim atë. Ti nuk pranon, ti nuk pranon as pak gabimet e tua edhe këtë ke gjë më të keqe. Gabimet e mia kam qenë vetmja që i kam pranuar midis ne të dyve. Pse mendon se të thuash më fal, pranon gabime? Për mua është gjë madhe që të pranosh gabime. Jo, për mua s'është as pak. Më fal, është thjesht një fjalë për mua, po i bie, po i bie rrotull edhe ke përsëritur 3 javë këtë gjë. 3 javë je marrë vetëm një gjë të vogël, duke vënë duke nderin tim, duke vënë duke mentalitetin e shqiptarëve që e po e përfaqëson me shkollë shqiptare, ke përfaqësuar shumë bukur që e preku ky, nuk e prek njerëj, e bëri ky, nuk po më lëkoj që të flas edhe nëse debaton shumë. Zjarret nuk i ka marrë them diçka, unë asaj që ndroj. Unë këtu jam që të gjej një mashkull tjetër. O gjë këtë duash ti po thon me mua se janë debat me mua. Do më dëgjosh të flas. Nuk të dëgjoj fare, për desa ti s'm dëgjon mua. Unë nuk jam këtu që të njoh një njerëz si ty, një njerëz që mua të parajgjykoj, një njerëz që mua të ofendoj, një njerëz që të përdori batutat e veta. Kur ti ishe ai Bruno që më pyete mua në takim, bën seksi në takim të parë? Unë të thash jo. Të kam bërë një pyetje në studio. Seriozisht e ke? Më dëgjoj pak. Praktika ajo tem që ka diskutuar gjithë Shqipëria dhe batut, mos u kthen. Të pyeta në studio. Po të pyesja unë, do bëje seks në takimin e parë dhe të thash ti do më përgjigjesh jo. Më the kush të thot jo moj? Kush të thot jo? Do më thon ti një one night stand, do ta pranoje. One night stand do ta pranoje. One night stand, mëso. Në takim të parë. Në takim të parë.
si one night stand në takim të parë. Në takim të parë. Sepse ata që janë martuar dhe kanë bërë për herë të parë, bie one night stand. Po pra, kur ti është logjikshme të bësh seks në takimin e parë, por nuk është logjikshme që ai djalë të më preki mua sepse unë ja ka shpjegoj. Ai e ka fituar lloj besimit të unë, edhe i kam lënë atë lloj hapësire. Ne vazhdo kur të mbarosh. Ti ke një xhelozi maskullore ndërkohë me konkurrentët e tjerë, sepse unë nuk ta dhash atë hapësirë ty, edhe ja dhash Argjendit. O jepja kujt të doj ti barra. Kjo është e gjitha ajo që ty të ha nga brenda, edhe ty nuk të lë. Mbarove? Kjo është e gjitha. Më shikon sa i qetë jam. Fare me mua. As nuk më vjen fare. Ti je shumë i qetë. Kjo komunikim i qetë sepse ti e përdor shumë bukur këtë pjesë, i fryve dhe të tjerët i karikove që të fillojnë të japin mbas me, mbas teje drejtim këtij momenti. E mban mend çka ke thënë tani për takimin tënd me Argjendin? E ke mban mend, i ke parë? Ora, unë jam zhgënjur nga veprimet më brapa dhe ja kam thënë në takim që bojë të pron. Por, si a i është akoma në pëlqimet e mia. A i nuk më ka ofenduar, por kundra si më ka mbrojtur në këtë studio. Gjë që ti e ke bërë të kundër. Po ti ke thënë të unë që atë zhgënjim që më ka bërë Argjendi, s'ma ka bërë as kusht të jetën ti me. Edhe ti do ati, a ti do i kërkoj më së transmitoj takimi. Dhe këtu më rije. Fjallën e fundit nuk ja thash. E ke parë veten, der tani. Po ç'do duhet ty po more? Gënjen, qketi ma shtron. Ti mua më merr telefon duke qar dhe më thua. Kam qarun, kam qarun telefon. Ti ke lëshuar z. Unë me ty kur kam folur, edhe, kam thënë për pjesën që është prekur mami im. Të kam thënë për pjesën, pjesën që është prekur mami im dhe kam qarë. Duat të ikin nga kjo studio më ke thënë, sepse nuk duroj dot më gjithë këto gjëra. Për pjesën që është prekur mami im. Po, për pjesën që është prekur mami im, po. Edhe ta kam përmendë ti në studio se kam qenë gati duke qarë. Të ndjer të gjitha. Nxirri, tani ke gënjur. Nxirri të gjitha. Nxirri të gjitha. Më lejo të nxjerr atë edhe pastaj repliko. Nxirri të gjitha. Sepse unë nëse kam qenë duke qar, kam qar për mamin tim këtu që është ofenduar nga ty. Është ofenduar nga ty dhe ti nuk e ke. Nuk e ke këtë lloj etike maskullore që të flasim tregoje mua etikën aty. Etikë maskullore. Dëgjom tani të vazhdoj unë, mbarove. Fole për familjen, fole për gjithë. Unë s'kam prek gjithë familja. Po flet me mua. Po, e pash sa nuk e prek. Ç'a pe moj? Qa pe më? Qa bërë e ti ditën e fundit që lash unë studion? Qa nëzore nga goja? Erdhe i qave, bëja të takimet edhe vjen qa në pasaj se të mërë mami. Jo me mua, ishe zënë me Jurgeni për pjesën e se. Edhe ti ke folë për pjesën, sepse unë e kam parë shumë mirë puntatën. Ti viktimizohesh, si vajsh, ti viktimizohesh. Nuk viktimizohem kur jam e vetëmja këtu që nuk jam viktimizohesh mua. Se për çdo gjë, varr Turin, fillon bën sikur qan. Unë shu jam, ore, unë shu jam. Unë shu jam. Unë shu jam. Unë përmbaj veten time dhe nuk dua të nxjerr lot në publik. Di ti emocionet e mia, i njeh ti. Ku më njeh ti mua? Ti nuk ndjen as edhe një gjë, prandaj nuk prekesh. Ku më njeh ti? Ku të njoh ti, po të kam parë më gjithë ato kohë që kemi dalë. Ku më ke parë? Se që të njohësh një person mund të kesh edhe vite të jetosh me atë dhe nuk e njeh. Më njoh ti mua këtu. Unë ty kam njoh, më njoh ti mua këtu. Mund të njoh ka shumë. Pikërisht që nxjerr anët e mia më negative. Si kam dhënë? I ke nxjerr anët e mia duke më ofenduar. Më falu, çova unë ka pa dorën diku tjetër në apo e ke bërë ti këtë? Unë atë kërkova falje. Çfarë dua falje? Po çfarë bëre pas faljes, më çfarë vepra të bëre? Ti çfarë do të varë mua këtu more se i ka pa dorën tjetrit? Të më varin këtu në studio atë që ti. Ndryshosh. Çfarë vepro? Unë ta shumë mirë. Unë do rrinë në çdo takim tëndin për vetëm faktin se kam interes ndaj teje, kam shumë pëlqim për ty edhe më pëlqeje në këtë studio. Ndërkohë që ti vjen dhe bën të kundër të më ofendon, edhe jam unë e keqja këtu, pse se ti më interesoj akoma? Po mbi këtë që po bën, çfarë po bën more Bruno? Çfarë po bën more Bruno? Ashtu një shpreh interes. Po kshu jam, nuk më pëlqen të shoh me dikë tjetër reagoj. Ndërkohë që ti vetëm po ofendon, vetëm më bën. Po ti çfarë bëre? Mirë, nuk të pëlqen mua të më shikosh. Kur ti më thua takimi jonë ishte kot. Kur ti thua tjetër, ty të doja unë e vesha bluzën me atë që të bie ty në sy. Domethënë për ty ka qenë zero këtu. Ndërkohë që unë hidhem përpjet në çdo takim tëndit, bëj nxefe, bëj çdo lloj skene këtu. Po ti nxefesh para transmetimit, jo gjatë transmetimit. Po normal që nxefem se kur të shoh ty që vjen backstage vetë tjetrës nga mrapa, kemi pas afrimitet, ne jemi kënaqshëm, ne çfarë duhet bëjmë? Çfarë ke bërë ti më? E ke parë vetën çfarë? Më ke dhënë ti mua afrimitet? Unë të kam dhënë në fillim pastaj afto. E the aty isha me duart të mbyllura në takim. Isha me duart të mbyllura se nuk e interes ndaj meje. Jo, sepse më hoqë ti. Tani çfarë më përsërit një ta gjëra? Më hoqë ti. Unë i dashur, më the. Më the nuk kemi më takime midis ne të dyve. Ma vure X-in. Vazhdo përputhje të marr në këtë program. Se duhet të më shkatrosh dot takim mua ti sa fillon transmetimi. Në momentin që ma vure X-in nuk të shkatron më asnjë takim. Zëre se ti nuk je për mua në këtë fundi të them.
ti ke thënë që në takimin me Argjendin të ka, më falë shprejen, të ka futur duart edhe ti nuk e ke lejuar. Nuk më ka futur duart, se kam përdorur unë këtë term. Në, e bëra në tojnëza dhe u ktheva dhe ande që ta kuptosh, e di shumë mirë që se ke thënë ndosht ta këshu, po e them në përgjithësi çfarë ke shprehur. Sepse ato gjëra ja lejuar dorën. Ja kam hequr dorën. Po ja ke hequr dorën. Unë mund të them tani në qoftë se vendoset klipi jot, ka shumë skena që ti ai të puth. Edhe këtu që nuk e ke pranuar ke thënë. Nuk më ka puthur, jam larguar. Do ta tregoj nga telefoni se ta kam bërë skenë rekord. Ma tregon nga telefoni. Ta tregoj nga telefoni. Seriozisht e ka. Mund të ulesh Bruna? Dua ta shoh. Po. Shajse. Shumë kujton rritë. Çfarë është ajo? Një video që kam bërë skenë. Jam larguar. Jo, jo, ai këtu. Ja mos ja fut kot. Ka qenë pa pavësi dhe unë nuk e kam lejuar që ai të mputhi. Po të ka puthur më, jo. Do ai dëgjon që ja bën muaq. Kujt ja bën ajrit? A jam shtyrën dhe dëgjoj çai kam thënë. Më trembej dhe më po. Po sepse unë nuk e prisja gjithë jam larguar. Mirë, po. Nëse unë do kisha qëndruar, mirë, do okay. Hajde, hajde më pushu. Hajde këtu, hajde këtu, hajde këtu. Hajde këtu. Po këtu? E kam puthur unë këtu. E ke puthur po dorën ku e ka ai që e ka ai qurti? Apo se ke parë? O Bron, ti dojë në çdo moment ti mbaja dorën, na gjendu të mos më prek ti, edhe ti ta kisha bërë atë gjë në takim, edhe unë ashtu do ta kisha hequr. Sepse mua më intereson çka në brendësi, më intereson ato. Nuk ti kanë lënë hapësirat goca sepse ti ke qenë ai që ke dashur ti bësh atë gjë. Po ti, po të shikoj takimin tim me Adën, shumë mirë, po. Ne ke kapur nga ato. Prekëm në barku, kanë qenë gjatë gjithë kohës vitet e Adës. Sepse kam kthyer edhe unë takimin dhe e kam parë. Okej, e kam kthyer edhe unë takimin dhe e kam parë. Prekte barku dhe unë kam prekur me gisht Adën edhe më ka thënë ore prek tamam. Më ka thënë, mos prek me gisht, okej? Okay? E ka thënë Ada. Aj, qëtë doja të flisja, të thash, mos më ndërprit, ti e ke ndërprerje në... Po sepse ti mban fjalime dhe unë nuk jam ai tipi që dëgjoj fjalimet e tua. Nuk mban mend se nuk jam përqendruar. Po si e përqendruar pra? Po të dëgjosh fjalët e mia e kupton shumë mirë. Po unë jam nuk kam asgjë më, mos mendo. Mos mendo argumentin dhe ti apo ndër argument. Mos mendo se kam xhelozi. Do ta shpjegoj shumë qartë. Nëse ti krijon atë lloj intimiteti, o Mikela, një muhabeti sot vallatesh treja vesh çka ke. Jo, ta them shumë shkurt edhe ta makuptosh. Mo urren mua ke gjë personale me mua. Kam asgjë, kam personale atë që ke pas ti ndaj me e marr personale tash. Ti në moment që kërën atë lloj intimiteti, atë lloj afrimi me një mashkull, e ke menduar ndonjëherë që mund të stepësh mua ose këdo që ke pëlqim? Të kërkova falje. Oj, shumë inter, a e ke menduar pra, a e krijove atë intimitet? Nuk e kisha menduar. Po pra, edhe ti ishe i stepur që në fillim, po, sepse para se të transmetoj takimin jon, ti më ktheve kundër. Që pa e bërë fare intimitet, se do të ktheva unë kundër. Prandaj pa të intimitet. Si jo? Po jo, mo. Jo, e ndjeve, the. E ndjeve, ka atë intimitet. Po, vazhdo njofjen atje, unë jam i komplet, më falë shprej një shkrefu nga ajo gjë. Okej, më ke dhënë ti mua afrimitet, ndërko që vetëm zi debate mi disnesh. Po ma përqenë të shkojnë në brëndësi të njërë, më ke ardhë njërë që të më flasësh. Se jash jesë i kalop, jesh shumë e mirë, ti të mërë qafë, po. Unë duha të shkoj brenda që ke. Më beso, as ti dhe as një këtu nuk njefë se si është Mikela në të vërtet. Jeni përpjekur, jeni përpjekur gjithë nëzirë janën ti me më negative, edhe unë përpjekur të shofë, por kush është ai që pa më zbutë më re, Bruno, se nuk je jaftë më zbusësh. Nuk je jaftë më zbutësh. Po se që jam unë mojt, dukem në ata okay, në kopshin zoologjik me kamzhik, që apo tua. Ti e njeri mojt, si do të zbusë unë, ti e zbutur je. Nuk jam e zbutur, po je e zbutur, po ti kotë vërtet. Edhe këto reagime që unë i kam, ndoshta vin nga diçka, të fëqë asë një nuk është jaftë. Tu, asë një nuk është jaftë që ti ketë nëzjerë dhe të kuptoj pse unë mund të sumoj në këtë loj mënyre. Sepse ti ke lënë mundësi që të prekesh në mënyrë fizike dhe intime, kurse jo shpirtërore. Kam besuar dhe i kam lënë hapësirë. Nuk ka fituar prekje, ka fituar një lloj besimi që un kam besuar te ai, i kam lënë hapësirën që të kemi një lloj intimiteti që të ndihem unë mirë, ndihesha unë mirë, ndjeja sigurinë që u kërkoja tek mashkulli, e kam ndier tek ai. E kam ndier tek ai, ndërkohë që te ti kam ndier totalisht gjë tjetër që përpiqesh ke diçka personale ndaj meje dhe vetëm do të hak merresh. Më pat pjesë shumë shkurt, si e ndjen këtë lloj ti gjëje? Mënyra se si ai më ka folur, mënyra se si ai më shndron. Jo timbri, jo. Jo, ndryshe nga ty, ai është shumë i qetë, ai më ka pyetur për gjërat që mua më intereson jetë, më ka pyetur për gjërat e tjera. Ndërsa ti, po ti përdor fjalët e mia kundër meje. Si?
fjalët e mia kundër meja. Ai është një nga ato që të kaluarën time nuk e ka përmendur. Ndërsa ti e ke bërë. Ti e ke përmendur vetëm, Mikela. Ti e ke përmendur vetëm. Po ti ke kthyer fjalët kundër. Unë kam thënë që unë mund t'i hap telefonin atë njeriu. Jo që unë flas për ditë me atë apo që dërgoj meme. Ti e ke përdorur këtë si të gadar shefi. Dhe për mua nuk është gjë e mirë kjo që të përdoren fjalët e mia kundër meje, që gjë që ti e bën gjithmonë. Siç përdoren edhe pjesën e mamit. Edhe për këtë gjë jam shumë zgënjur nga ti. Ore, kupton ti çfarë është viktimizim? Diti kuptimin e fjalës viktimizim. Fut gjëra, e di më si se di. Ti më konsiderove mua në moment që kishe takimin atë javë isha trofeu jot, edhe unë nuk duhet shikoja me shkujt të tjerë, unë nuk duhet flisja me shkujt të tjerë, unë nuk duhet të afrohesha si çishte. Jo, si çishte pjesa me Edi, se që nga aty filloi, nga backstage-et, po që unë afrova me sjush, etj. Atë ta sqaroj më së miri unë. Më lër të mbaroj, okay? Unë kam shpërur pëlqim për atë dhe kam pas shikime gjatë gjithë kohës, kam pas flirtime në backstage dhe ka qenë ai që erdhi më kapi duart, kur kemi qenë të ulur aty, edhe u bë debati në studio dhe u çova, edhe bëra prapa gjë për të treguar që jam e njëjtë si para kamerave, si pas kamerave, që nuk i ndruajmë këtij fakti. Okej, okay, meqense edhe përballja u zgjat shumë, ti ftojmë edhe të tjerët pastaj që të bëhen pjesë e diskutimit, por Ivana. Faktit që ne kemi hapur një debat unë dhe Tola dhe Bruno pastaj. Kemi hapur një debat sepse ke prekur duart, ka prekur duart e Argentit, ndërkohë që nuk ka qenë fare kjo, se nuk e kam parë fare këtë. Neve na ka shqetësuar fakti që Mikela ka shkuar drejt djembe dhe ka bërë disa veprime jo të hijshme për syrin ton, as për syrin e Brunës, sepse ne menduam, domethënë ç'është kjo mungesë respekti totalisht kundrejt Brunës. Po pse opinioniste jeni gjithçka? Edhe duhet ju pyes juve nëse do kem afrimitet. Unë mos thuaj ku nisën debatin, nga nuk kam nisur aty debati. Mos thuaj thjesht na kujt drejt ka qenë. Po do të interesoj ty nëse un fola me Edin, fola me bashkimin. Ti kishe sy të ke momente. Ti kishe sy të Argjendi. Po ai më do të interesojë. Unë kam pasur moment për takimin që ke bër me Argjendin. Nëse keni parë, nëse keni parë në vonë. Po, ai puthi, më puthi thua më shijoj, pse nuk e pranon thua jos më puthi, pse po ka jo, përmendet kota? Po jo, më puthi, sepse unë kisha edhe... Po puthi dhe kash, po nuk e pranon. Po nuk më puthi, moj vaj. Po puthi këtua, po aty s'ka në si, nuk më puthi. Nuk më puthi. Nuk më puthi. Nuk më puthi. E kupton, ja tregon në video, tregon në apu që nëse të ka puthi dhe ke puthur edhe ti, madje, unë e kam puthur në momentin kur më ka treguar histori dhe e kam puthur. Po si kur e puthur, o njeri, se po më bën dana vetja, ta tregova më së miri u qove në këmbë edhe fillove qeshje. Nëse unë i rri ati dhe dhe më puthë Argjendi, ti rri këshu, ti hapem, ti hap gjoksin që të më puthi. Mregu, ndaj i gjërat, more, ndaj, se nuk je fëmi, ore, nuk je fëmi. Më në praso ma me fëmijet, e, më në praso me fëmijet mua, se nuk fol mirë të thash. Po, pra se këshu po më dukesh, këshu po më dukesh. Mos fol me këto terma, nuk tha njeri as fëmija, se nuk duket fëmi njeri. Ti e shkam respekt për vetën e nuk lëty që të më ullësh mua vlerat, duke më trajtuar mua, si kur takimi jonë ka qenë zero. Ti e ke bërë këtë që nuk e kam bërë unë. Unë në asë një moment nuk kam dalë të shaj takimin tonë. Je ti ai që e ke bërë, ke jetë gjithë poshtë. Kush e ka shuar? Mua faleminderit, nuk ka problem. Mua vazhdon, dhe është një takim shumë i mirë, më ka pëlqyer, ti më ke pëlqyer. Më ke shumë zuar me zero, është e drejta jote. Nuk jam unë këtu që të detyrohesh ti të më pëlqesh mua. Jo, nuk më detyron dot, jo mua, jo ti po askush mua, çështja që unë prisja nga ty të ndryshoje, të ndryshoje mënyrën e veprimit e parë punës. Si mund të ndryshoj unë kur ti më pret Çfarë pres më? Më pret me shpat në emision. Sa vi unë do të zihemi, gricesh, bësh, ofendosh. Edhe pret që kur kam hyrë unë pa hyrë në këtë sallë, kemi qenë jashtë. Edhe ke filluar të zihesh, kam thënë të lutem shumë mos ngas më kot, kam thënë se o zihemi prap brenda, mos filloj që këtu jashtë. Po sepse të futur brenda pa filluar puntata ime. Të pash ambasadës, ore turr ambasadës nga mbrapa, njerëz nuk e ardhmë. Pse më mos të kem çe fun? Kishte kur më erdhe nga mbrapa, more. Normalisht ndihesha, ndihesha xheloze vëllai, do troç. Ha! Po mi. U kënaqe. Bravo. Ka është bërë, nuk duhet të debatoj më. Okej, shkojmë publicitet dhe kthehemi pas pak me diskutimin. Jemi këtuar sërish në studio në pjesën e dytë të Prime-it të sotëm. Në fakt, më desh pak më parë që të shkuputesha me një herë për një hapësirë të shkurtër publicitare, sepse kishim kaluar çdo limit kohë në pjesën e parë të programit për përballjes së Mikelës edhe Brunos, që në fakt nuk kishte fund kjo përballje. Por dua ta nis pikërisht nga pjesa e fundit që po fliste Mikela, sa bëri një deklaratë shumë të fortë. I dhe shpjegim të gjitha këtyre reagimeve të tua, duke thënë jam xheloze për ty. Kjo ishte e gjitha? Se ndihesh kaq në sikletë tani? Nuk ka
kam çfarë të them, por e thash më atë dhe nuk dua të zgjatem, ti më shoj më këtë. Bruno, çfarë do të thuash ti? E prisje ti diçka të tillë të thënë? Do të thash, do vazhdon të. Ke menduar ndonjëherë që ndoshta kjo i ka gjithë të reagime se është xheloze? Kam dyshuar në fakt shpesh herë, po na që kam qënde unë një agravuar shpesh herë edhe e kam parë më shumë si kur donë të thjesht të nxiste debate. Këtonë, po merdi dhe mua pa pritur nuk di qa të them tani. Po thuaj që të pëlqeu, po Bruno. Po tani... Të pëlqeu. Unë duhet të dikte, a ka pëlqim reciprok me si u të dyve, po të pyes ty fillimisht, Bruno? Atër, do t'a shpjegoj. Pëlqimi, ka nisë me pëlqim, normalisht, por unë pëlqimin e kam shumë të lidhur fort me veprimet e njerëzve, me respektin që më jep, kështu që prandaj kam thënë shpesher. Në qovë se ndryshon, disa gjera, okej, mund të të shofë për sërit disi. Por në qovë se vazhdojmë po një lojme të njëtat veprime kumë rëmejnë. Po sot që plasim pas këse përbalje? Jam i turbullt, nuk mund të... Kemi një rrug të hapur për këtë mardënja? Sepse ke qënti që i ke vën niksin, mi kemi të shkëmë. Do më duhet të shikoj në vazhdim, sepse janë thjesht debat, fjallë, dhe duhet të shkoj reagimet në vazhdim. Gjithashtu, Bora, duhet i kërkoj Brunos një skript, se si janë sjellje të lejueshme në përtakime. Ta kesh, do të ndjekësh? Do të kesh, për mos të lënduar, për staj më vënd. Po. Mirë. Oke, në regu. Unë pata shumë mendim, dhe me në gjatë gjithë debatit, shumë mendime më kaluan kokë. Jam shumë e sigur që këta të dy kanë më shumë se saj një pëlqin me njëri tjetrin. Dhe jam prapë e sigur që mund tjetë një nga historit më të bukra të këti përputhen, Bruno edhe Mikela. Janë nga to historit që nisin me zënka, me shere, me debate, dhe pas taj veç kur i shoj me njëri tjetrin e kemi parë në gjithë historit. Këta janë lidhë shumë fort me njëri tjetrin, pa akoma se kanë kuptuar të mamë. Dy mendime të dëftuarve njësojër janë. Për ty? Po, unë i kam djekur më me vëmëndje dhe kam thënë që ka diçka dhe ku shkon biseda, gjithmonë dhe në takimet tjera, përfundon të Bruno dhe të Mikela dhe debatet e tyre. Problemi që më shqetson mua në këtë rast nuk është më tepër ato nervozizmi apo acarimi Mikeles apo kur del nga vetja, se sa një fakt që është më delikat në lidhje me Brunon, i cili ka zgjuarsin që të bëjë një bised shumë të mirë dhe, por nuk di deri më sot, përveç këti takimi tani, nuk ke pasur aftësin që të asilje në drejtimin tëndë. Sot e arrite që të asilje të mere nga Mikela atë që egoizmi jotë kishte nevoj. Por duhet kuptoj, ky insistimi jotë, Bruno, në lidhje me siljen e Mikelës, që është pak i egzageruar ky reagimi jotë që i vëvizën gjithë shka, e se ke një takim ke, s'ke një 5 vjetë bashkë, vjen prej fanatizmit apo vjen prej gjelozis? E ke menduar në njerë ose mendoj dhe ma e përgjën njerë tjede? Në vërat fa në mund të qua egoizm nga ana ime, të pasurit respekt edhe... Kësi dhe jote, nga se vjen, okej. Mund të qua i si pjesë që më përqenë që të jem dominant, letë themi, në një loj shkale që kur kam të drejt nuk mund të bëj pas. E kuptonë edhe kur shikoj diçka që nuk është e sakt ndaj meje, do i qëndroj dhe në fundër. Gjithmonë. Prapë s'u përgjigje. Nuk është të një taj gjithë që të përgjigje. Është gjelos, kjo përgjigje e jota. Pak najësia që ti ke me të djelë, me Mikelën. Jo, po e që fjallë egoizm të kërkojnë djesë, nuk është egoizm. Kjo së veprimi jotë, që e pak najshur dhe me Mikelën. Pse vjen? Je fanatika për e gjelos? Se ta një ka se vjen? Fanatizm nuk është, se si që përmën dhe ty, mund të jetë edhe shkak gjelozie në afilimi, mund të qoj edhe gjelozie. Gjelozie është ka të rri, pra gjelozie. Po flasim këtu në këtë moment për gjelozien. Gjelozie ishte edhe ajo që mbylli përbaljen e të dyve, e thënë nga Mikela, por gjeloze të themi në këtë mardënje që keni patur ju të dy, dhe rita një mua më qonë në drejtim të Alvisës, po themi, ti më shumë gjeloze mund t'jesh bërë për afrimitetin që Bruno ka treguar me Alvisën, apo jo? Qoftë veshja e Brunos, qoftë takimi, afrimiteti që ka treguar me Alvisën, fakti që ka një takim në javën e ardhshme, Alvisa, ti si jeshe? I dëgjove edhe të dy këta protagonistë në përballje. Unë doja t'i thosha Mikelës se herën e fundit që e kam pyetur a ke pëlqim, a je xheloze, ka thënë jo, jo, jo. Dhe doli fjala ime, është xheloze dhe ka vërtet pëlqim real kundrejt Brunos. Dhe unë e kam thënë që këta kanë atë marrëdhënien të ri që mos e kput dhe sapo e pam. Pjesën tjetër. Të shqetëson ty kjo marrëdhënie? Normalisht që më shqetëson se duke qenë se un kam dalë takim me Brunon, nuk ndihem mirë, por që kur duket diçka nuk kam si reagoj ndryshe. Nga kjo përballje që pe, ti mendon apo je në dyshime për këtë takimin e shikoj, radhës që do të kesh me Brunon? E shikoj Mikelën që insiston më shumë se sa Brunon. Brunon e shoh më të tërhequr.
Dhe kjo gjë është për mirë. Kurse Mikela është ajo që gjatë gjithkohës insiston, i afrohet, kërkon vëmendje. Ka kam ndezur debatet. Jo, po flas për përballjen që ishte ti më e përfshirë dhe do të ishte ai që kishte shumë gjëra ndaj meje, shumë lëfe ndaj meje. Edhe ti, edhe ti gjatë gjithkohës donte shpjegime. Edhe ja dashat mundsinë që ti shpjegohesh apo për gjërat që kishe. Po them gjë, po them që ishte më e përfshirë dhe doje shumë ta sqaroja. Që s'ka asgjë të keqe. Doja ta sqaroj se më ka lodhur kjo pjesë 3 javë, domethënë është i vetmi debat këtu në studio dhe përsëritet gjatë gjithkohës. Mendoj se e bër pishman. Okej, do të shohim. Me gjatë bora, do të them diçka që reagimi i Miguelit. Po thua se ti nga ke thënë neve që unë nuk kam asnjë pëlqim për Brundon. Jo, nuk jam, nëse mendon ti po për atë që thashë, nëse lidh me pjesën e argjendit, jo, pishman nuk bën. Jo, me argjendit, unë kam me Brundon sepse kru shumë është prehurmuar. Ne gjithëve domethënë. Nuk kam dashur që ta lëndoj Brunon, por që fakti që Bruno më ofendonte në studio më prekte normalisht do acarohesha dhe do agravoni situatat. E pra, këtë kafe e bukur, Mikela, se këtu do ndryja dhe unë pak më përpara, do thosha, në lidhje me bisedën, ajo që the ti që jam xheloze, unë nuk të besoj shumë që je xheloze, jo se ti nuk u tregove i sinqert, po shaftësia si që kam quajtur Bruno se është pak manipulator dhe të manipuloj dhe aty, se ti në asnjë rast nuk je nervozuar për Brunon për xhelozi, je nervozuar vetëm kur ai mbas debateve të ka thënë një fjalë fyese, siç të ka thënë ke prekur tjerët, je zhgryer me tjerët, të merr mamaja dhe qan apo gjëra të tjera, çfarë ka thënë dhe ato të kanë nxjerr gjatë jashtë vetes. Në më dhe shikoj mirë këtë gjë që është i gjelozi apo është dhe tipi i Brunos që ty të nëzirë nga Shina? Jo, pjesën e gjelozi se thash për faktin që ta pse mi ke prishur takimet. Që kam dalë, kam folur direkt apo i kam dalë kundra në takimet që ka pasur, ka qenë për këtë gjë. Pasa pjesa e debatit ka qenë sepse përpiqet dhe kam thënë gjithmonë që përdor armë shumë të ulta kundrejt meje, gjë që nuk më pëlqen. Mirë, okej, mbetet e gjitha për të parë, do të shohim gjatë rrugës se çfarë do të ndodhë me të gjitha këto marrëdhënie të ndërlikuara. Megjithatë, në këtë pikë, në program, dua të ndalem në një moment shumë të rëndësishëm, sepse është një ngjarje e pazakontë në fakt që do të ndodhë në përputhen. Unë do ta shpjegoj të gjithë situatën në përgjithësi, edhe më pas do të ndalemi në detaje të kësaj historie. Në fakt, historia ka nisur në muajin gusht, kur në Top Channel zhvilloheshin audicionet përfundimtare për konkurrentët që donin të bëheshin pjesë e përputhen. Në atë periudhë u paraqet një djalë në ambientet e Top Channel, kaloi fazën e parë të audicioneve, nga produksioni u pëlqye, më pas kaloi edhe fazat e tjera të audicioneve, derisa erdhi edhe përgjigja përfundimtare që ai djalë do të bëhej pjesë e programit. U thërrit sërish në ambientet e Top Channel për t'ju shpjeguar detajet e fundit, për të parë kontratën edhe të gjitha këto dhe rastis që në atë ardhje në ambientet e Top Channel të shohi një vajzë, njërë nga vajzat tona, e cila ishte pranuar dhe tashmë ishte zyrtarisht pjesë e përputhen. Me një hera i telefonon dhe lajmëron produksionin duke i thënë që në fakt kjo vajzë që ishte pranuar në përputhen, ishte dashura e ti. Në djenin time, njërë nga vajzat tona dhe djali që do të vi pas pak, kam patur një lidhje 3 vjeçare me njëri tjetrin. Ata janë darë gati 4 apo 5 muaj më parë, dhe kanë mbyllur çdo lloj marrëdhënie me njëri tjetrin. Duke marrë vesh këtë, produksioni vendosi që të gjithë këtë histori ta lindte pezull, fillimisht për gjithë ngarkesën që ka kjo histori. Por nga ana tjetër, duke menduar edhe djalin që ishte pranuar më parë, ishte ndoshta edhe e gabuar për të hequr mundësinë këtij djali të futej në përputhen vetëm sepse pak përpara tij kishte firmosur për të bërë pjesë e kësaj studioje ishte dashura e tij. Ndaj unë do të ftoj djalin tani në studio, ai quhet Hysen Rama. Përshëndetje. Hysen, përshëndetje. Si jeni? Mirë se erdha në përputhje. Përshëndetje. Alvisa. Okej, e thash që në hyrje në fakt kjo do të ishte një situatë e pazakontë, sepse Hyseni në fakt është ishte dashuri i Alvisës. Ju keni patur një marrëdhënie 3 vjeçare, unë e thash pak më parë. Të dy, sa duket, pas ndarjes, keni patur të njëjtin mendim për të bërë pjesë e këtij programi, edhe kjo në fakt duket po prapë shumë e çuditshme që dy ishte dashur, vinë për të kërkuar sërish dashurinë, por në të njëjtin vend. Rastësia është bredi botës, bora tonë. Por që lidhur rreth 3 vite dhe kur unë kam bërë aplikimin dhe kam qenë audicione, nuk e kam ditur për Alvisën, vetë kur
e kam parë në oborin e Top Channel të jashtë. Oh, e shpjegova dhe unë pak më parë në fakt të gjithë këtë ka qenë history. Dhe Alvisa pjesë e përputhen. Mm-hmm. Që unë me Alvisën kemi qenë lidhur 3 vite dhe Për aq sa ishim ishte diçka e bukur, por çdo gjë midis nesh ka përfunduar, ka rreth 5-6 muaj. Gjithsesi, unë e kam në fakt mendjen tek Alvisa dhe tek reagimi i saj, që reagoi në këtë lloj forme menjëherë sapo të pa. Besoj u prev edhe ti për ikjen e Alvisës, shoh që të humbi zëri dhe të erdhi keq për largimin e saj. Merdi keq se normalisht e di që nuk ndihet mirë dhe besoj se s'e ka dash një gjë të tillë. Por që Seni, po cila është marrëdhënia juaj pas ndarjes? Keni patur kontakte me njëri tjetrin apo që pas ndarjes asnjë marrëdhënie nuk kemi pasur? Gjatë kohës që e ke parë në transmetim edhe në emision, nuk mendove një moment të tërhiqesh edhe ti lije, si më thën, radhën, stafetën Alvisës edhe të ruaj atë qetësinë dhe të mos ishe më pjesë e përputhen apo? Po, e mendova këtë, edhe prandaj unë po hy sot, do me thënë, për puthen, sepse gjatë gjithë saj kohë, unë kam menduar mos të hynë fakt, po pasaj duke folë, duke kontaktuar me njerëz, me tafërm. Ndërkohë që po flasim, po e shohim Alvisën që është jashtë studios për puthen Prime, e shoqëruar nga Bruno dhe po diskutojnë të dy bashkë. Me njëherë Bruno ka dalë nga studio për ta shoqëruar në këtë situatë. Ani pavarësisht se ne ndodhem në një emision televiziv, por dhe jashtë televizionit mendoj se të gjithë kanë lidhje, kanë marrëdhënie, kanë Patjetër, por është histori shumë e freskët, janë pak muaj që ju jeni ndarë nga njëri tjetër, nuk është se ka kaluar kohë. Megjithatë, kur një lidhje dashurore mendoj unë mbaron dhe ka një ndarje paraqesa mund të jetë paqësorë mes dy njerëzve, nuk ka reagime të tilla në përgjithësi. Si ka qenë ndarja juaj? Do të thotë s'ka vdekur akoma ajo dashuria juaj mbas? Ndarja jon, që na tani normalisht çdo ndarje mundet dikush do lëndohet. Sepse është lidhje dhe janë 3 vite, nuk janë pak. Por që ndarja jon nuk është se ka ardhur për ndonjë arsye konkrete, në një arsye si për shembull tjetrati apo një arsye që arsye madhore? Po, arsye madhore, thjesht nuk po i gjend nuk gjendeshim te njëri tjetri më, nuk kishte Dhe është ka qenë një marrëdhënie mbyllur me konsensus, të themi? Me shumë konsensus. Unë e respektoj Alvisën, e vlerësoj shumë si femër, por që aq ishte, midis me edhe asaj aq ishte, nuk shkonte më, nuk po përputhet. E po si një rast i parë dhe i vetëm. Unë të përgëzoj që ke ardhur në këtë vendosje të vish në emision, sepse unë e njof dhe e di pak historinë e ti se si ka qënë, do më thënë të pak të në periudhën e ndarjes. Pëse më ka ardhur keq që nuk ke, që vendoset të vije në përputhën, more pjesë në audicione, o nuk e dija, pastaj u pranove, nuk vendoset të vije, pastaj doje, pastaj nuk doje, dhe kjo luatja jote. E gjitha kjo vetëm për shkak se Alvisa ishte pranuar pak më përpara. Për shkak të Alvisës dhe normalisht të kuptoj me shumë të drejtë që ti ke dashur të respektosh zgjedhjen e asaj dhe mos ta jesh në një situatë të tillë që t'ju bashkojnë edhe debate apo momente ku përfshihen dhe njerëz të tjerë, por të përgëzoj që ke pas vendosmërinë për të ardhur sepse jeta e çdo njeriu është personale e tij, në momentin që mbaron një marrëdhënie çdo njeri ka të drejtën të vazhdojë jetën ashtu siç e dëshiron dhe të provojë të gjitha mënyrat qoftë për të ardhur në një emision televiziv për të gjetur dashurinë apo gjithçka tjetër. Rrugët ndahen, por rrugët gjithmonë mund të bashkohen në jetë. Ndaj për këtë mos ki merak dhe unë do përpiqem të flas dhe me Alvisën për ta qetësuar, domethënë në këtë drejtim dhe për mos ta marr me një tronditje sepse normalisht më dhimbset, ë, nuk është e thjesht situata bora që gjendet. Absolutisht e thjesht Alvisa në këtë moment, por i duhet shpjeguar domethënë dhe i duhet mbështetur. Unë shpresoj që ta kemi sa më shpejt edhe këtu në studio në fakt Alvisën për të qenë pjesë e këtij diskutimi. Do doja dëgjoja në fakt mendimet e dy djemve të bashkimit edhe të Brunos, por Bruno për momentin është duke shoqëruar Alvisën jashtë studios. Atëherë të dëgjoj bashkim. Po, nuk du ndërhy se çka kam posta për 3 vite, nuk më intereson. Mu më intereson fjala që tha që respektoj si femër shumë dhe këtu kësi gjëra që i tha, por vjen pas një muje ca, pas i ka do takime me 2-3 djemë tjerë, mundohet ja rinis një lidhje të re, ti shfaqesh, nëse ke aqë respekti nuk do ishe këtu sot. Mu vjen shumë keqë që ke orë me thonë drejten, nëse ke aqë respekti e lejon ato me përfundu dhe ja papsirë sa duhet, vjen në mes një lidhje që ka me Brunën dhe me mua, dhe vjen këtu thoku kam respekt për femnin. Mu vjen shumë keq se ke qenë 3 vjet me të, është
ajo është tjetër gjë. Por të vish pas një muaji këtu dhe ta vësh në siklet vajzën, shumë më duket shumë palive. Po Mikela, po të vajzë atë shkak që kam si thua të njëjtën kohë ndarjeje dhe nga lidhja që un kam patur, më duket totalisht e padrejtë kjo gjë që po bëhet. Ndaj djalit që ka bërë këtu tek Alvisa, siç e tha dhe bashkimi, ajo është duke njohur djemë të rinj, duke shijuar si thua këtë lloj eksperiencë dhe ti vjen dhe shfaqesh këtu. Nëse unë e kthej si thik nga vetja, nuk do ndihesha as pak mirë dhe do doja që ta lija këtë program ose unë ose ai në këtë program. Dy njerëz që kanë pas një lidhje shumë të gjatë dhe shumë të fortë, kur nuk do mund të mbesin si thua dy miq apo të shohin njëri tjetrin dhe t'i urojnë përputhje të mbar, apo thon sa bukur doli me këtë në takim apo këtu nuk doli bukur. Që kjo gjë mua më duket anormale. Do thoja që ndoshta vërtet është e vështirë. Edhe po pse mi goca çat keqe ka që po i bëni kaq gjyqje, ju lutem. Fal, ju lutem me radhë. Gjithë keqe. Kemi patur dhe raste, kanë lutur me radhë që punojnë në një institucion, kanë qenë për vite me njëri tjetrin, janë ndar, po gjithsecili ka vazhduar punën, edhe pse bëret apo bëre me të gjithë. Ai do të vazhdoi të njëjtë këtë ditë. Djali ka akoma ndjenja për Alvisën. Djali ka akoma ndjenja për Alvisën në momentin që Alvisa do të ngjitet. Atë flasi vetë djali që farë ndinja shka për Alvisën? Atëherë, si të po thoja, unë me Alvisën e kam përfunduar lidhjen. Kemi dhe mendoj se përveç emisioni televiziv, gjithë kanë një jetë jashtë edhe gjithë kanë pas lidhje dhe ndahen. Kjo, pavarësisht se këtu jemi në një emision televiziv, edhe po e shohim. Jo, të lutem, Mikela, duhet ta dëgjoj deri në fund. Mikela, të lutem. Prita dëgjojmë deri në fund çfarë ka për të thënë. Po, Hysen. Mendoj se të gjithë ne kemi pas lidhje jashtë studios, edhe të gjithë njihen kur ndahen, nuk do të thotë se nuk do të krijojnë një lidhje të re, një njohje të re. Kështu që ajo sa e vështirë mund të jetë për ju të dy që të jeni përballë njëri tjetrit në këto kushte. Më thonë që Alvisa është duke ardhur ndërkohë. Mendoj se do të jetë pak e vështirë. Alvisa e ja në studio. Alvisa, më vjen shumë mirë që jeri këtyr në studio. Për të digjuar edhe fjallën tënde, sa duket Bruno të ka shëshëruar, po më thonë që Bruno edhe të ka bindur që duhet të kthehesh, edhe në thua është gjithë shka. Bora, unë nuk kam që a them, si që keni parë gjithë unë jam njeri shumë i drejt, dhe gjithdo fjalli që ti the, mua më duket mashtrim. Nuk është fare e vërtet që a i ka ardhë dhe ka aplikuar para se ka mardhun. Jam shumë e sigur që a i këtë gjë e ka ditur dhe nuk mund të vikë tu të thotë që unë kam aplikuar para, okej. Në momentin që mua më shikon këtu, për çfarë duhet vi? Unë do dalë për 2-3 muaj, mund vi pas 3 muajsh. Vitin tjetër ka prap aplikime. Nuk e kuptoj pse është kaq, pse insiston kaq shumë kur jam unë këtu. Dhe kjo gjë më irriton shumë. Ajo që dim ne është që Hyseni ka qenë në të gjitha fazat e audicioneve, i ka kaluar në fakt këto faza. Nuk është e vërtetë. Ati i ka ardhur një foto imja edhe Mikelës, se kemi një mik të përbashkët, një fotograf. I kemi çu foton dhe ai e ka ditë para se unë të firmos. Të mua bëj. Është ajo që ne dim. Nëse po, atëherë të pranoj ai nuk e di kush është vërteta, ta thot ai, nëse ai e ka ditur që unë do vi këtu, ka ardhur pas meje apo para meje. U vlerësoj shumë sinqeriteti dhe ai. Ju lutem, mund ta qetësojmë situatën, dua të dëgjoj të dy. Momenti kur mund ka ardhur fotografia e Alvisës dhe Mikelës ka qenë mbrapa pasi un kam bër aplikimin dhe kam qenë top çelës. Seriozisht e ke ti? Po shumë seriozisht. Seriozisht e ke? Edhe këtë e kemi me fakte, me telefon, me fotografi. Në rregull, e kemi me fakte. Okej, në rregull, e kemi me fakte, po harrova, është data e fotos, në rregull. Që un aplikimin dhe kam qenë audicione, kam qenë përpara se të vinte fotoa dhe nuk e kam pas iden fare që ti do jesh. Ki kujdes se do të dalin gjëra të tjera, në rregull? Muat të ndalin gjëra. Po. Je i sigurt që ke ardhur para me apo pas me, po të pyes për herë të fundit. Jam shumë i sigurt që tani un nuk e di çfarë date ka ardhur ti, por un di që kam ardhur datë 20 gusht. Po urime për emisionin. Më ke thënë? Kur do? Urime për emisionin, më ke thënë? Bora Isa po na thashë s'kan pas kontakt. Po, kam thënë. Ke thënë? A, do më thënë, e ke ditë para? Do më thënë. Kam thënë pasi e mora vesh nga fotografia, në momentin që un pas fotografin të thash urime për emisionin. Po un do të kisha bërë aplikimin. Ka një, jo, jam unë dëshmitar, Algjisa dhe duhet të besoj. Po normal se jeni miq, po patjetër. Jam
ato mos ma thuaj më dhe mos guxo ta thuash. Jeni miq pra, jeni miq. Kupton? Jo, nuk jemi miq, thash që e njoh. Miq është po diçka tjetër. Ne e di si e njoh Alvisa? Po. Do ta dish? Po, ma thuaj. Se më kujtua tani në këtë moment dhe thash kur do vi rasti ta thosha se është shumë e bukur. Po. E njoh se ka ardhur një ditë më ka kërkuar duke më shkruar një mesazh me respekt. Po, ka qenë me mua, ka qenë me mua kur të ka fol ty. Më dëgjoj mua, pastaj fol. Një mesazh shumë me shumë respekt dhe vlerësim për mua dhe tha që duhet të më takonte. Dhe ishte edhe miku i një miku tjetër timit. Për reklam timovet. Dhe jo, nuk ishte lidhje, ajo ka qenë më vonë. Ka ardhur dhe më ka treguar një nga ato thënjet e mia që i bëjnë fansat me video dhe me muzikë dhe më tregoi historinë si ishte ndar nga ty dhe tha, "Un këtë gjë tënde, më tha, më ka pëlqyer aq shumë dhe ja kam dërguar vetë ditë kujtohet." Do ta pyes pse jemi ndar atëherë, ja, meqen. Më fal një sekondë. Se nuk do të hyj në detaje, por duhet ta di. Un tani se më futem mua në mes. Më tha, "Këtë ja kam dërguar ish të dashurësime që jemi ndar dhe i thar sikur ta kishim dëgjuar Arianin më përpara për këtë gjë, ndoshta s'do ishim ndar." Po, ja tha vetes apo mua? Të rezulton kjo e vërtet? Unë nuk e mbaj mend shprehjen, po ja ka thënë vetes apo mua? Po, asu se mbaj mend shprehjen, po një nga ato videot e Instagramit që qarkullojnë. Po, pra, po në momentin që ai më ka nisë mua videon, ka qenë me mua, pra. Jo. Do të thotë kemi qenë në zonjë sipër. Kemi qenë duke Po, kemi qenë në zonjë sipër. Megjithatë, duke e njohur, më ka thënë që do hyj në përputhje të tëra. Unë nuk kam qenë në Shqipëri, kam thënë vepro, i apliko, bë çfarë të duash. Kur jam kthyer në fund të gushtit, më tha që jam zgjedhur. Dhe do vi në përputhje. Jo, nuk është e vërtet. Nuk është e vërtet. Po ti se di këtë po. Jo, ai nuk ka ardhur pa qenë diktu në Shqipëri. Kaq tani. Në audicion. Në audicion, po, në audicion. Do me thënë nuk isha ardhë në audicion, pa tha ju erdhët. Apo jo, do me thënë në momenti që ju keni ardhë në Shqipëri, unë kam qenë në karike të pesha që është përzjedhur, apo jo? Do me thënë ka qenë në momenti i fundit të hurë, kisha kaluar 7 pas audicion. Në audicion për fillim të gushtje, moj, qarë flet. Po pra, unë isha pranuar. Unë isha pranuar. Nuk falji se go, ta një të gusht, moj. Tuk të mua akuza, su radio, su bëtë me mua. Nuk po të lutem shumë, nuk po të pëj akuz, pra. Ku e pëj akuz, nuk po plasë në fakte. Un s'kam qenë në Shqipëri dhe s'kam qenë asnjë audicion nga ta djem. Po, nuk e qen, nuk e qen. Nuk e qen. Të tregosh ti mua. Nuk e qen, po të them. A të gjithë, po vinje ju në. Jo, jo, një sekond. Po të them, po të tregoj mua turpin, po të them që nuk e qen. Un do të thash që nuk e qen, nuk do ta thash në moment që ke qen. Më kur ka ardhur ka thën, ke i kalova dhe tha, nuk do futem se shfutur e dashura ime. Kush është ishte dashura ime jote? Po pra, e ditë po pra këtë dhe ky nuk erdhi më në emision dhe vendosim mos të vinte. Arian, dhe unë nuk e dija kush nga ju të pesta ishte dashura. Dhe jam përpjekur të kuptoj se kush ishte dashura. Shkoj, diçka më ka për përshtypje që kur kam hyrë ditën e parë në përputhje nuk më ke prit mirë fare, më ke gjykuar për fizikun, për tjetrën e për tjetrën. Por unë tani nuk të thash, nuk të bëra asa akuzë. Të lutem shumë, të lutem shumë më lër të mbaroj. Nuk dua të debatoj, nuk dua të debatoj me ju sepse kam respekt për ju, por të lutem më lër të mbaroj të folurit. Kam shumë respekt, por nuk do të luash ti. S'mund të luash ti një besim të tërë që mund të kem krijuar unë, e kupton? Dhe unë e thash vetë që unë këtë djalë e njoh, të thash se si e njoh, e kam takuar dhe kjo është historia e ardhjes së tij në audicione. Tani ti në Dutch beso dhe kur mos beso, se s'më intereson fare. Tani unë thash tjetër gjë. Ta siç është e vërteta dhe nuk dua as të betohem asnjë gjë. Unë nuk di dhe nuk jam marr me audicione me asnjë. Pikërisht të thash unë kam marr. Nuk e qenë për zgjedhjet time. Jo se isha se produksioni më kërkonte që të vinte. Për zgjedhjet time kam qenë vetëm në ato të rrethëve që janë bërë në muajin qershor, që regjistroheshin dhe në asnjë audicion tjetër për zgjedhjen time. E ketë qartë këtë gjë? Se po të doja, po të ishte ashtu si që ishe ti, unë këtu isha në produksion dhe mund të thosha, futeni këtë djalin dhe mos e fusni atë tipi ruckën atje. A vash me fjallorin, a vash, a vash, a duke të dojnë me respekt që në të... Po, një qarë, që është duke të si që ishtë, një zetë gushti, ku anë në fillim gushti, një zetë gushti. Jemi rikthyer në pjesën e tretë të programit. Në fakt u desh që nga pjesa e shkuar të shkëputeshe me njëherë me sigël, duke qenë se situata doli tërësisht jashtë kontrolli këtu në studio. Ne e prisim që do të ishte një situatë e vështirë, më së shumti për Alvisën edhe për Hysenin që janë pjesë e kësaj studio, megjithatë reagime pati nga gjithë të tjerët. Reagimi që unë do t'ju lutesha mos t'i keni më, kemi qëndruar të gjithë jashtë për 5 apo 6 minuta, shpresoj të jemi qetësuar, mos të përsëriten më situata të tilla, edhe akuza të ndërsjellta siç ndodhi me Salvisës edhe Arianit. Do t'ju lutesha që të diskutojmë të gjithë rreth kësaj situate, por me qetësi, sepse është vërtet një situatë e vështirë.
Arjan, nëse ke diçka fillimisht për të thënë? Jo, nuk e kuptoj këtë revoltën e Alvisës, të kërkoj ndjes për fjallën piripisk, po piripisk, pipiruqe, për ato janë fjallë që u thuen vajzave të vogla me përgëdhe lido, më thënë kure egzagjerojnë më tepër se sa duhet. Ndo shta, unë nuk të thash me aqë përgëdhe li, por akuzat që më bërë janë shumë të rënda dhe më detyruan dhe më thënë të jem ato. Me gjitha të ndjes për fjallën, pa të requra si gjë nga ato që thash. Nuk ishte akuzë, thjesht unë mënyrën e të thënit, kur dy njerëz njifen e përdor fjallën miqë. Dhe nuk e thash në konotacion negativ si që more. Ishte i tërë kontekstia sajës. Po pra në regu më të shpjegoje. Së dhënë fjallëve. Gjithë si Bora, unë nuk duhet të zjasë. Më jam vërtet shumë e ngarkuar emocionalisht dhe nuk duhet të diskutojmë më fare këtë temë. Hysen, qëfar këtë i vetë për të thënë nga gjithë të situata që u kryu anë pak më parë? Mua realisht më vjen shumë keq që ndodhi kjo situatë dhe po ta dija realisht do kishë ndodhë kjo situatë nuk do kishë ardhë. Por më vjen edhe keq për Alvisën që në një farë mënyre e di që ndihet realisht keq, po edhe disa akuzat që nuk janë as pak të vërteta, as një nga ato që Alvisa përmendi dhe janë shumë letë verifikushme, shu që nuk kam qatë temë, thjesht në vjen keq për situatën dhe që ajo nuk ndje mirë, por që nuk duhet gjë justifikime tani dhe për edhe të edhe akuzat të kota që nuk janë vërteta. Mirë, është letësisht e kuptushme edhe gjëndja e Alvisës në këtë moment, ishte papilur edhe për të nuk është një situatë. Nuk duhet asgjasja më muhabetin, janë disa gjëra janë të vërteta, kështu që mos u mundot ti mbulosh. Bora, ka mundësi këtë muhabet ta lëm këtu? Kaq, vazhdo e curin tënde këtu edhe mjafton kjo gjë. Kthehet prapë Alvisa për herë të pestë. Oke, Elona. Ne nuk dim shumë gjëra, tipit ka që një ndarje pajësore, ka që një ndarje e keqe, po kam përshtypjen se nëse nga të dyja palët nuk ka mëndjenja, duhet vazhdoj jeta, duhet vazhdoj programi, duhet vazhdoj në takime, duhet vazhdoj, ashtu si që ndodhë kur dy njerës të rritur, të emancipuar, të qytetruar, ndahen edhe jeta vazhdoj. Një bravo japë Alvisës për rikëthimin, sigurisht gjëndjen e trazuar emocionale, po që do të vazhdojnë gjëra të rrjedhe dhe unë duha të pyë e sisenin si e parashikon ti, pas gjithë tyre që ndodhët, i lëmë njërë, si e parashikon ti vazhdimësin tënde në përputhen? Unë vazhdimësin ti me parashikoj që ka martë për realisht për të përputh me një nga gota. A nuk është një gjë e mirë që kur dy njërës ndajnë janë gati, është për të vlerësuar fakti që janë gati për njoje të reja? Se zakonisht njërësit kalenë për judat vështira, ndyllën në vetë vete, kalenë ko, a i djallë është gati për njohur vajzë atë reja, ajo vajzë është gati për njohur që në atërin, që më blevi ka? More mund të dohi që edhe të rizë gjohet dhe të rizë dashurojnë me njëj tjetërin, e nuk e dim këtë. Ka ndë një problem? Ka shumë problem. Jo, po pëse ka problem? Ka problem. A ka ardhë për Alvisën? Mjë ludam vetëm e rrasë, nuk jo kuptoj të gjithë, ba. Më të flasë? Po. Atëherë, në qofë se ka ardhë për Alvisën prap, duhet ta deklaroj që ka marrë që të njofë dhe Alvisën, se ka njohur 3 vjetë që ka pas lidhje. Në qofë se ka ardhë për gocat e tjera, thot për gocat e tjera. Nuk betë ndarja shu, mund të këthejmë prap, mund të Alvisa të anëzirë në takim. Ka pas 3 vjetë lidhje. A i dhide, a i dhide si plëgjumë ajo. Jo, a i dhide, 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 a Them, si të gjumë a i e di, a i ka përparësi për shdoj që si dreqin do të dalë në takimo, që apo tu ati? Që shkjo ribashkim apo përputhen? Qëtë ribashkim? Po fletë, ta digjojmë pak. Për përmendimin tim se po fletë tjeshtë për të marrë vëmendje, po... Kush more? Pak po të më kështë të përmë, pak më përpara thash, unë me Alvisën qdo gjë është ka mbyllur, edhe është mbyllur qdo gjë. A të bëra të pjetë jemu? Po të më kështë të gjuar, pak më përpara thash është mbyllur. A e s'kjaroj? Dhe kur unë them është mbyllur, la. Këtë do të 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 Atëherë unë pëse duhet jemi kryqëzuar, se vetëm e faktin se kam qenë lidhur me Alvisa. Luna, veshë përgjigjë pyetjes. Po, pra, se duhet të jemi, se duhet jemi kryqëzuar unë që kam qenë lidhur me Alvisën dhe unë nuk duhet vi këtu. Është drejta njeriu që të vjetë qatë dojë. Dhe unë kam zjedh, po, kam pikërisht, thash pak më përpara, e kam zjedh përputhen për tu përputhur me një nga vajzat. Përveç Alvisës, se me Alvisën kam qenë 3 vite i lidhur. Alvisa, duat të digjojnë nga ti, edhe nga anë ajote gjdoj gjë është e mbyllur për fundim njërë, sepse shumë e rëndësishme t'jemi të qartë në këtë pjesë. Për dirësa ka mardhën para ti këtu, e ka mbyllur. Bora, ti është sigur që po, mos ishë mbyllur gjdoj gjë, ne nuk dhe ishim këtu, të dy të pakten. Ose të pakten unë nuk dhe isha këtu, unë.
Po mos ish mbyllur gjithçka. Sa vërtetëshur më vjen. Okej. Okay. Po Mikela. Dora, doja të thosha që un si vajz, që jam ndër vajzat e tjera, po? Nuk do pranoja në asnjë mënyrë të dilja me ty. Si nga një lidhje shumë e gjatë që ka përfunduar ndoshta jo në mënyrën tuaj, por në një mënyrë tjetër, edhe pa shumë bukur reagimet e tua ndaj kësaj vajze ti ke ardhur këtu që ta rifitosh ose ta bësh xheloze. Asgjë më tepër se kaq. Çfarë reagimi pe? Reagimi ty të iku fytyra ndërkohë që kjo doli nga studio. Ty të iku fytyra ndërkohë që kjo doli nga studio. Ty po të merre goja ku po flisem me këtë. Dolëm jashtë edhe po mundoshte në çdo moment që ti kapje duart apo të kishe një kontakt ndaj kësaj vajze, ndërkohë që ne thoshim largoju. Largoju duhet të nuk të gjitha situatat. Edhe ky djalë ka ardhur në një studio televizive ku të gjithë ju keni qenë ndaj mirë të emocionuar, jo me gjithë situatat që ndodhin. Mirë që ajo u bë keq, që ti je jemi të qartë. Për kë vajzë ti pëlqim që ke ardhur këtu? Mos u afat. Për kë vajzë ti pëlqim që ke ardhur këtu? Përgjigjen e parë. Një sekond Mikela, ta përgjigjem mirë për pyetjen e parë. Ti kur erdhe për herë të parë në kamerë si ishe? Nuk ka lidhje fare. Jo, ka lidhje. Ka lidhje shumë, unë shera e parë që dal në kamerë. Është dita e parë dhe normalisht kam emocione për vetë. Se nuk të morë goja në momentin e prezantimit tëndë, por sa fillove të fliste për Alvisën? Po normalisht që është... A ishte impakt i parë me kamerë, sa po t'i hyre dhe u prezantove? Si mund mos... Shiko, si ne kemi sy, kemi kaluar dashuri, e dim dhe si është post ndarja, në një moment kur ti mund të kontaktosh... Dhe kjo është për të vlerësuar që thash, dy njerëz janë gati për njohje të rinë. Jo, nuk, ai nuk është gati, ai nuk është gati për njohje të rinë. Ti dole me argjendin kur e di shumë mirë që përqime kishin të dy. Nuk kishin lidhje të dy. Nuk kishin lidhje të dy. Edhe këto nuk kanë lidhje të dy. Ka një ishte lidhje, po kjo nuk e kishte ishte argjendin. Jo, jo, ka diçka komplet tjetër, nuk më marrë këtë krasë. Ti je i sigurt që unë nëse do doja të isha me Alvisën, do doja të do isha me Alvisën. Po më përgjigj pak, për këtë ke përgjigjem dot ty, edhe ti nuk bëjmë pyetje. Ti nuk të përgjigjem dot në këtë moment, sepse sapo the që unë do të zgjidh jam takim. Po, nuk do të zgjidh. Okej, mirë, ju lutem, e di kemi kaluar çdo lloj limiti të mundshëm edhe me këtë pjesë, supozoj që duhet të ishte mbyllur i gjithë ky moment në pjesën e dytë të programit, ndaj kemi kaluar çdo lloj limiti dhe duhet ecim me gjërat e tjera që janë programuar për puntatën e sotme. Do të kemi edhe ditët në vazhdim për të diskutuar gjithë situatën. Edhe për të sqaruar gjithçka deri në fund, koha do të tregojë çdo gjë më pas se çfarë do të ndodhë. Hysen, unë të ftoj të ulesh. Faleminderit. Nga krau i djemve, ndërkohë që ne duhet të vazhdojmë me një tjetër situatë edhe me të tjera diskutime që do të kemi këtu në studio mes protagonistëve tan. Një tjetër histori, shumë e komentuar, shumë e përfolur me debate, me ofendime mes njëri tjetrit, por her pas here edhe buzëqeshje mes njëri tjetrit që na ngatërrojnë akoma më shumë situatën dhe nuk kuptojmë se çfarë po ndodh mes këtyre protagonistëve, ka ndodhur në fakt mes Adës edhe Edit. E gjithë java e shkuar, vazhdonte të kishte komente mes ju të dyve, edhe në takimet që kishte Ada, Edi pati shumë reagime të cilat janë komentuar gjërësisht. Ndaj kemi menduar që të keni një përballje. Edi, nuk e di nëse ka qenë lapsus nga ana jote gjatë javës së shkuar që thoje dua takim 4 minutësh me Adën, por ne mendojmë që në këtë moment duhet një përballje në fakt për të kuptuar të gjithë situatën tuaj. Do të kujtojmë edhe një herë përmes ti insert momentet e Edit dhe të Adës në program dhe më pas kthehemi menjëherë me përballjen. Ada dhe Edi, dim që jeni bërë blog në Instagram. Ka ndodhur një keshkuptim mes me dhe Edit, fjalë pa kuptim dhe me mua doli se nga hall, Çka të më thonë në ti? E kom bloku, më ka bloku edhe prej puna. Mua Edi më duket super fake. Super fake. Më shikon sy, mos bëj më mimik atë. Unë nuk qyri, unë nuk e qyri dhe i kanë që është fake, mrana dhe fake jashtë komplet. Si për mua je, i se gjithton fare. Se jo mirë sone. Kush me dol me dyje? Apo djeni nati së është femë në original të më thonë po të bonu për gjoa? Apo djeni nati? Apo djeni nati? Kjo për mu në të femë, në mi letë bot burë së sasë shtu. Pse po fol pa lidhje bre? Po ka fyra. Ti po fake tash edhe këtu i ka dhënë dorë fake. Tu ne ken gaftë të rikthu se deri aty e ke lajë. A dhe për shkak të ndyje? A dhe për shkak të ndyje? A dhe për shkak të ndyje? Shkohet një mirë tu, çaki asi silikona sa më. Shkohet një mirë. Spi një çumë, spi një çumë. Shko, se i bo si burë i bojë. Ty femra. Dhe ti jepe një dhurat princit. Një biberon. Që kur të flasësh për mua, të më bashkë një gojë. Një biberon. Që kur të flasësh për mua, të më bashkë një gojë. Se i kom me shtitë në tjetër më mija. E, nuk po mirë ti duhet të ndalojmë këtë pjesë, se kemi që të djerë. Vjetë të E gjove e din që ta i kërkoj falë bashkimit dhe asaj vajzës. Kush vajzë?
Vazhdo. Jo, vazhdo ti. S'kam çka më folën. Se ti ke më shumë për të folur. Unë çka më folën, unë i rri fjalës tënde. A i rri fjalës tënde? Po. S'kam çka flas fare. E të vazhdo të rrugën jote. Ada. Qa të flasë me këto, më të rëgojnë njërë qa të flasë. Po bëjt 2 javë, 3 javë që flasë me këtë njeri që vetëm ofendonë, vetëm nuk e diu se qarë lojrobi që në ka ky. Edhe më thotë mua tani unë jam akoma i të fjalla ime. Ky që nga të rëgojnë të dua t'i them diçka adës, dua një takim 4 minutë qa dojë ti mërë. Se unë se di se unë s'kam pas dashur. Po pra, dhe unë se kuptova se tani para 2 ditë shkërkoj një takim. Pastaj doje takim të dytë. Nuk të kuptoj unë se ti je out fare. Ti se di se ku je vet. Mos më qesh mua fare, se s'është për të qeshur këtë. A ke ardhur më qesh këtë? E para, kur të më përmendsh në takime të tjera, ku sot hesh në studio. E para, më ke përmendur ti mua në takimet e tua. T'lutem veç pak. Jo, ku hesh në studio. E lyp Edin. Ti Beberoni, më ke përmendur ti mua, jo unë ty. Në takimin me Alvizës më ke përmendur ti mua. Kurse unë me Brunon nuk të kam përmendur asnjëherë ty, se ti nuk ekziston për mua. Ti këtë nuk e kupton. Fol tamam, thuj tamam, ç'a do më vlla. T'lut na. Jo, s'mos më lut fare, arri ku dua. Po pengon. Nuk besoj që po të pengon. A da ulu, lutem edhe diskutoj që. Jo, nuk kam ç'a diskutoj me ata. Harroje. Edi. Ky që ka shumë fëmijë. Të lutem të kërkoj të na sqarosh të paktën pse ishte edhe ky reagim tani. Javën e shkuar të gjithë kemi qenë prezant që ke kërkuar vet edhe të kesh këtë takimin 4 minutësh që ke quajtur me Adën, edhe kunja të tjera po themi keni hedhur mes njëri tjetrit edhe i ke thënë vetë a do të luftosh në takim dytë se unë të pranoj. Unë e kam thënë Adës, unë i kam thënë Adës, e kam thënë. Nëse ki çef me pas takim 4 minutësh. Ke çef, po mor para ti. Ora u femra ku ti je mashkull, të zgjedh unë ty, jo ti mua. Unë ta e kuptoj. Ti e kam përmend non stop unë po t'habi mundsinë ty, më taku mua. Ora ty. Kështu që kur të kam përmendur unë ty, more. Ti si të rëziti. Edi jemi në këto kushte, përballja unë kërkua, dhe ti më prapë refuzon. Ti a the, qoftë edhe në këtë lloj mënyre si që përshkruan ti, doja jepje mundësin, po themi, për një takim të dytë, kështu si që thua ti. Ndërkohë që është mundësia që të keni një përballje, për të qarruar me njëri tjetër në detyre refuzon, ti thua unë i qëndroj gjithë shka e që kam thënë. O bora e di shesh e di se ta fëmijët e vegjël, që kur ja prish qepin për ditë shka, fillon edhe sulmon, nxjerr atë inatin, atë mlefin. Ashtu është edhe Edi, se ja kam kapur tipin që në fillim. Që kështu mos qesh fare, se do ta dish që të kam respektuar, edhe s'ke më shanse fare. Dhe kët që ula aty e kam për vetëm për tjetër gjë, jo për ty, jo. Po tjetër, pse unë e bëna për ty? Jo, për ty fare. Unë e bëna për ty. Jo. Unë e bëna për ty. Jo. A da kujdes me... Të përqeshjes... Po që është kjo dhe një nga seriosisht e i qesh? Po dakord për atë këto... Është është validhje fare... Kjo është tjesht... Mos më njëru... Mos më drejto me fare... Kjo tjesht me të njëru... Fare vaj e kokën nga nga tjetër... Fare mua me... Po e di po a i kërkove atë si takimi apë s'kaloj se... Tani s'po të kuptojmë... Nuk shkoj. Jo më ajo Arjan. E shkreta tani që erdhi dhe ulë. E shkreta është një takove i takove po i shkreta. Nuk na shkon. Arjan. Ai ka bërë një ai më një takim 18 vjeçare. Si e kërkoni ta kem. Nuk boni. Thon, nuk heci mu, nuk po kuptohu mu në kjo, dhe kri puna. Po ju s'folet mu ku e pati së kuptuar. Po, veç për shikimeve nuk funksionon. A ndodhi diçka për para se të jo, ndeshi? Jo, nuk ndodh asë gjë. Po si, ti para dy ditë është lozje, qeshje, kur Ada nga të smoje, reagoje, i the duhet tak, një takim, a do një takim me mua, a do një takim, ja pra, i ku ishe takimi? Që janë ta djemë këshu me Bora, se kuptoj, kërkoj një takim me veri, to, bëj si, s'ka ma zi për të dhënë. Po qa bëni, mos të flisë të kodur, Edi. Po si e i vogë. Nuk kom qasë qarëjë në këtu, u kry puna, unë kom folë me ta, kena betis këtë puna dhe u kry. Nuk kom qef as me folë, as nuk ka qef me folë me mua dhe u kry puna. Mirë. Pse ishin gjithë ato skenat javës shkuar? Unë atë dua, me shpirt atë dua. Unë jam shpreq ashtu që shumë dje. Ti ke kërkuar dhe fali duke të thënë që nuk është edukate familjes time gjitha me radhë. U bërë keq për Alvisën për situatën që pati pak më parë duke thënë se si një femër mund të cikletoset kaj shumë. Ndërkohë Dajadës, çfarë s'ke thënë? Si burë, si gjitha me radhë. Tani, nuk e kishte 4 minutë që në tënë të kërkuar mundësine vetëme për tënë të pak të ndjesë për fjalët
as pak. Unë nuk ndjej kur gjë, por çata s'ka as fjalë për të. Nuk ndjej zero, ndjej zero. S'kam ndjen atë kur domethën kur gjë hec. Po kush po ndjen? Për mua nuk jam vlen me pas takimin, nuk kryp punë. Ajo kum kërkuar nuk funksionoi dorë fare se o bora, nuk di se them në këtë situatë ishte nuk i kundërshtoj ato që kam thënë. Ço do të mendojmë ne gocat e tjera për ty? Mfal. Kur ti thua që unë nuk i kundërshtoj dhe i qëndroj fjalëve që kam thënë, gjithë vendimeve që ke bërë për gjithë këtyre javëve, çfarë duhet pretendojmë ne gocat? A kum fol me ty, a kum fol me Adën? Por ti ke fol me Adën, por ti po të mos e di më emrin fare ti ti. Na mua. Edhe çfarë më lën mua një dëshirë që të njoh ty? Zero. Sa është zero? Jo, po gjithave besoj se këtë mendim kanë gjithë gocat, apo nuk është kështu? Nesër mund të ngjeli hatën me mua dhe do më ofendosh mua në të njëjtën mënyrë që bëre me Adën. Mund thjesht nuk ka konvenuar si person. Apo kupton? Apo je dakord? Mund thjesht nuk më ka konvenuar si person. O e di. Sin folën. O e di, nëse unë se ta thjesë nuk të konvenoj ty, do më ofendosh mua prap njësoj si Adën? Jo. Jo. Po pse jo? Po pse gjithë ti, gjithsesi një ndjes duhet ja kërkosh Adës. M'fal? Një ndjes duhet ja kërkosh Adës. Pavarësisht se keni pas ofendime me njëri tjetrin, një ndjes është më së njerëzore, mendoj unë. Unë i çëndroj fjalëve të mia çka më thon. Na do ku. Ai ditë cilat fjalë i çëndron. Ai di, si një ka patjetër diçka tjetër, se ne nuk e kuptojmë të gjithë situatën. Është patjetër diçka më e thellë. Është gjë se Edi është një zhgënjim total, domethënë këtu dhe unë jam përpjekur dhe ta ndihmoj dhe ta mbështes në një farë mënyre sepse edhe kur i tha Adës tërë ato akuzat, ja i thash o Edi po a e pe Adën para se dilen takim për të kuptuar që ishte një falsitet i tërë që po na e shtirte Edi këtu dhe po na jepte të kuptonte dhe kujton se do e besonim ne mendjen e Edit se kemi se kur i kishte dalë me Adën një takim dhe i kishte parë që Ada ishte bër apo jo kur dole takimin e parë apo e vure re mbas përfundoi takimi kur ishin mbyllur telekamerat që Ada ishte bër dhe i the tërë ato gjëra Adës dhe unë nuk u përpoqja të thosha mor a e pe tani apo e pe më pas. Dhe ti nuk jepi një përgjigje, duke u përpjekur që atë tënden ti ta shfaqje, duke unë besoja që ti e shfaqje dhe doja që ti ta thoshe këtë gjë që ishte një reagim, një inat i momentit, një nevrikosje e momentit që të bëri ti thoshe Adës ato gjëra që më vonë njeriu bëhet e pishmend. Por tani që ti vjen ulesh aty dhe dëgjon atë klip dhe i thua Adës që unë s'ndryshoj asgjë nga ato që thua e ke një gabim shumë të madh. Dhe ne djem si ty këtu, që nuk pranojmë vajzat dhe nuk tolerojmë, nuk duam o vlla këtu në emision. Se vajzat të bëjnë çfarë të duan, të bëjnë undën, të bëjnë buzët, të bëjnë gjithë pjesët e trupit, çfarë kënaqësi e kanë. Unë duhet të diskriminoj jam unë thjesht, unë thjesht orian. Po ti e kam kesh kupton, unë thjesht kam dhëm çka nuk më pëlqen mu te i vajzë. Po e the të vajza bule. Ajo le të jenë. Ta kishte thënë që në fillim. Po valla unë nuk me vajza që janë kanë bërë ndryrje. Vajza që kanë bërë ndryrje unë nuk kondonon. Se dhe Alvisa nesër mund të bëjë një ndryrje. Çfarë do të thuash? Unë s'dal më me ty. Jo nuk ka fus të pëlqen mua. Të bëjë një ndryrje apo dikush se kanë dëshirë. Bëj po do të thonë me ta bëj. Lëni atë histori dhe mos u meritoj. Se ju meritoj të bëni çfarë do lloj ndryrje që të doni, nuk ta doni. Ti je me mua në takim? Do dile me mua në takim. Në sa mundsin po. E kam gjoksin silikon vlla. E kam gjoksin silikon. Çe tash kallëzë diçka? Ha. DV i ka hije. Pse i ka hije? Je shumë gabim. Jo, je shumë. Ta kom tregu. Edhe me ty. Edhe me ty me lekun fol. Ato je filma originale. Me ty kom fol me lekun çeca. Jan do goca që janë që bojnë diçka në veti, edhe mu ajo puna shijes që më pëlqen mu. Tash nëse shkon dikush, nëse tash veç për marr shembull, nëse shkon dikush bëhet peinaçti, dej poshtë, kur shihet njëri që është e bomë, nuk më pëlqen. Nëse ka një gocë veç buz për shembull, a nëse ka ku me di çka tjetër, që nuk duket, ajo është diçka tjetër. Ke bër një krahasim. Apo kupton? Okej. Nuk e pe kishë në fillim të ata. Inshallah bën mendje ti që do të shkojë edhe të gjë. Unë kum po shef me një ftuë edhe kështu. Po nuk na ka shku asnjë as me një ftuë nuk na ka shku. Tu ka një gjë. Edhe as nuk po. Ti je ti do të gjitha. Fakti që ti në fillim ke pasur një takim të parë me Adën, ku i ke thënë kjo është femra që unë pëlqejnë jetën time, unë gjeta aty që më mundon dhe kjo është puthja më e bukur e jetës që kam marrë e të gjitha këto javë. Çfarë fotje boj me të bomë, puthja po me të bomë. Ndryshim drastik ka ajo. Ajo e bëri ishte që në javën e parë kur kishte takimin, unë nuk u bë më pas. Doja duke përjashtuar vajza doja të thosha një gjë këtu në lidhje dhe me
ato mos përdorni më mosha e gjëra të tilla, por një fakt që na tregoni ju djem këtu, që është një fakt i pakundërshtueshëm, është që deri sot është besuar që adoleshenca është zgjatur deri në moshën 17-18 vjeçare. Tani po kuptojmë që adoleshenca paska dhe më tutje se mosha 18 vjeçare. Ky është një fakt sociologjik që duhet bërë një kërkim shkencor, domethënë që unë se kam kompetencën. Mirë, gjithsesi në këtë situatë me gjithçka që kishte ndodhur mes Edit dhe Adës, ishte e kërkuar nga ne, po themi kjo përballje për t'i dhënë një mundësi këtyre dy protagonistëve për ta qetësuar situatën edhe për të na qartësuar të gjithëve për gjithë këto gjëra që ndodhin mes ju të dyve që ende mbeten pezull dhe të pashpjegueshme, pse është gjithë ky mlef që keni ju mes njëri tjetrit? Është sepse... gjë shumë e thellë tek Edi. Të dy, ti vetë nuk e di? Jo. Ti vetë nuk e di? Jo, të kun jo, është shumë zhgënjur. Dhe plus që edhe tek takimi që kam pasur me Jurgenin, u zverdh, u skuq, i dolën damarë, duke thënë aty, jo, Ada, kshu, ti e sa shala Adës. Mendojnë që ka një përqim të fort për ty, është gjelos që i ka bërë të gjitha këtë gjëra? Ato nuk e di se që ka duhet të thuj vetë. Të bëjt njerë burë edhe ti thuj që, se shakom aty, të ka jo pjesa, që e përmënda i shpare. Okej. Po mos nuk kërkon të dashur, nuk kërkon një mama të dytë. Nuk do të na sqaroj asnjë gjë tjetër që do të nervozohet. Bledi. Për të patur xhan. Është hera jote e parë në Prime, ju lutem. Shumë tronditje sonte, shumë tronditje. Shumë tronditje, vërtet. Hera jote e parë dhe po sheh gjithë këto gjëra këtu. Jo, vërtet, po mua m'vjen keq kur shoh njerëz që janë të paqartë, çfarë është shumë e drejtë ajo që u tha deri tani, e para e kishe parë Adën. Dhe s'kishe pse të nxirrte këtë pretendim. Po kam një pyetje, qofse ti në mendjen tënde e ke kaluar ose e ndjen këtë gjendje, mos e shikon si një sfidë shumë të madhe Adën për ty, ndoshta si të paarritshme dhe je bërë komplet konfuz? Jo, unë sfidat, unë kur du mi kalu i kalej. A kupto? Thjesht, po thëmë edhe njerë, zë përzërita, një 700 përzërita, më kaftu Adën të kem, jë më dalë me të. Kom pas shef me njoftu, nuk ka hec. Tash, një diçka... Si ishte kjo mështë të këtë? Më falë Adën, vish një kom... Po që jafë të këtë të se këtë? Më falë vish një. Nëse Nissan nuk më hec mu, nuk më pëlqen... Së të pëlqeu bloku, unë nuk e vazhdoj do të më. Pra, je i qartë që së të pëlqeu, jo se të dukë si... e pa arritshme, për një djalë që ndoshta mund të ketë qenë dhe pak i përkëdhelur në këto gjëra dhe... Në fillim më ka pëlqy, po ku shkova me njoftu... Edhe pasaj shkova me njoftu... Po të është ti ku jutë pjesa si burë... Po se e kishte parë në Instagram, nuk e kishte parë live... Jo, jo, se kemi dalë para se me fillu emisionin, me gjitha të... Kjo folkesh për mune, folkesh për të dhe u kripune... Bravo! E është lënduar nga bloku, kaq... Kush? E, ka dole, a ke thonë ti... A ke thonë ti që të më blokuën e ti mas bërti? Ria, ty vaj të më blokuën e ti mas bërti? E kthejmë dhe rishte, kthejmë blog ma sporti. Burr. Kush ta ka fut blog ma sporti? A ke thon ti Eduardi ma ka fut mu blog? Pse ma ka fut blog? Se nuk ja, se nuk ma ka kthy përgjigje. A di çfarë fol që? Lirish mua me në këtë epizod. Lirish, e kthem epizodin edhe çim ta ka fut blog ma sporti. Më lëpish mua. Nuk u ki konvenu. Pa ku fut blog, ma ki fut blog apo gjuna. Ai është i vogël ti rritu njerëz në atë çmendë. Kur të rritesh hajde fol. Zoti nalt ti poshtë. Ore nalt ti zoti nalt ti poshtë. Zoti nalt ti poshtë, do krye. Ore ti shumë është ti je shumë vërtet që edhe në këtë pjesë që ishte dedikuar për të folur me mua. Po prap nuk na sqaruat asnjë gjë në këtë përballjen tuaj për të qenë qartë deri në fund. Shumë gjëra hidhni, kunja vazhdojnë mes njëri tjetrit, duket që ka inat shumë të madh mes ju të dyve, megjithatë do ta shohim në vazhdim nëse do qartësohemi më shumë se sa kaq. Argumentat që jep Edi të paktën deri në këtë pikë herë duken bindse, herë jo, nuk dim ç'të themi për këtë. Megjithatë, jemi në përfundim edhe të pjesës së tretë të programit. Në pjesën tjetër do të ndrojmë tërësisht atmosferë. Duhet të qetësojmë patjetër situatën. Fatkeqësisht çunat nuk do t'i kemi në pjesën e tretë të programit. Të gjithë ju do të largoheni tani, kështu që unë ju përshëndes të gjithëve dhe faleminderit edhe për këtë Prime që ishit prezent sot. Ndërkohë, do të shihemi sërish pas pak me një surprizë. Pas pak. Jemi këtyre në studio në pjesën e 4 dhe të fundit të programit. Si që shihni, paneli i djemve nuk është më, është boshatisur ky këndi studios, sepse do të vinë personajet të tjerë.
Në fakt ndodh shpesh që të bëhen krahasime mes personazheve. Kjo ndodh kudo dhe me kudo. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në Përputhen. Vajzat e këtij sezoni janë krahasuar shpesh me vajzat e sezonit të shkuar. E njëjta gjë ndodhi dhe sezonin e shkuar, ku i krahasonin vajzat me një sezon më përpara. Ne sot në fakt do t'i kemi të ftuar disa prej vajzave sepse duam të kuptojmë realisht a kanë ngjashmëri këto personazhe, vajzat e këtij sezoni me vajzat e sezonit të shkuar, sepse nëse do ndalem tek secila për shembull, Ritvanën e kanë krahasuar me anën e parë. Tolen e kanë krahasuar me Shipën. Nga ana tjetër, nga ana tjetër Mikelen kanë krahasuar me Melisën. Pra të gjitha keni patur nga një emër, të themi në kokë. Elona, jam kurioze të di, ju duke i parë nga ekrani, i keni bërë këto krahasime në shtëpi tuaja? Kam përshtypjen, personalisht unë i kam bërë ato ditët e para. Oh, më duket Ritvana e holle, gjatë, elegante, po në gjykim kështu në pamje të jashtëm, ëh? Pastaj ajo që mendova është që nuk besoj të kenë fare lidhje dhe nuk mendoj se kanë ngjashmëri, se nuk do ishte ky sukses edhe gjithë kjo zhurm dhe bujë e re, le të themi, nëse do ishin personazhe të njohur. Ju nuk u lodhët kot gjithë verën për të gjetur personazhe, personalitete, çuna goca me karaktere të ndryshme, kështu që besoj janë komplet ndryshe nga njëra tjetra. Blen, ti ke vënë rend ndonjë lloj ngjashmërie mes vajzave të këtyre dy sezoneve? Po të pasershme, se me gjithë se nuk e pranojnë, kanë hyrë edhe me strategjit e tyre dhe me qëllimet e tyre. Edhe sigurisht që vajzat e një edicionit të shkuar, apo dhe të edicionove të më pashme, kanë qenë një frymëzim për këto vajza që këtë sezon kanë zgjedhur të jenë pjesë e Përputhen. Okej, do të diskutojmë më shumë akoma, vetëm pasi t'i ftoj 4 vajzat e sezonit të shkuar që do të kemi sot në studio. Do ta nisim njëherë me të parën, Ana Leshi. Mirë se erdha, Ana. Mirë se ju gjeta. Ana, sërish në Përputhen. Sërish këtu. Si ndihesh? Mirë se gjeta. Më merr malli, në fakt atë po diskutoja edhe kur përprisja për jashtë për të futur, që nëse do të rifutesha, nuk do bëja shumë gabime që unë i kam bërë. Kështu që goca, si të dimë suksese dhe uroj që të jepni më të mirën tuaj, versioni më të mirë të asaj që ne dhamë. Dhe më të mirë të vetes tuaj. Ana, cilat janë ato gabime që ndoshta i ke pengje edhe sot? Jo, nuk i kam pengje, se njeriu mëson prej gabimeve të veta, por ato dihen. Situata të ndryshme që kanë ndodhur këtu. Okej, okay, mirë, do të kemi kohë më shumë për të folur, por duhet të ftoj edhe një vajzë tjetër, Ana Kauri. Përshëndetje. Mirë se erdhe, Ana, të ftoj të ulesh. Gjithmonë e kujdesshme në lukun e saj dhe mbaj mend sa herë që shoh Anën, më kujtohet ajo fraza: unë ndihem mirë kur ndihem e bukur. Kjo është shumë e rëndësishme për mua. Ana, mirë se vjen. Mirë se ju gjeta, urime për Përputhen Prime. Shpresoj që të shkëlqeni siç keni shkëlqyer sezonin e kaluar. Atë shpresojmë patjetër edhe ne. Vajza, si po ndiheni ju deri në këtë moment? Do shkëlqej më tepër se në sezonin e kaluar, kjo është e sigurt. Si? Do shkëlqej më tepër se në sezonin e kaluar, kjo është e sigurt. Është e sigurt, ëh? Mirë, do ta diskutojmë edhe këtë. Ne presim një tjetër vajzë. Ne presim që të shkëlqejnë më shumë se sa ne dhe ne gëzohemi që ju të shkëlqeni më shumë se sa ne, por ju gjaj gjetët gjërat gati, kështu që ata diskutojnë pak më vonë këtë temë, sa ha shumë diskutim këtë temë. Mirë, të ftoj edhe vajzat e tjera. Lediana Prenga. Përshëndetje. Mirë se vjen Lediana. Përshëndetje edhe Lediana. Lediana, një nga vajzat që ka bërë një zhurmë të madhe me historinë e saj këtu në Përputhen. Rikthehet këtë herë për të përshëndetur vajzat e sezonit të ri. Po. Edhe me shumë emocion madje. Më shumë emocione se kur ishe vetë konkurente? Sepse në Prime kam hyrë dhe më kujtua gjithë epoka ku kam qenë unë. Edhe kam pak emocione. Okej, okay, po të letë të qetësohesh edhe pak, sa t'ju ikin këto emocionet e para edhe të ndjeni tamam, si që keni qënë dikur si në shtëpin tuaj këtu në studio. Mirë, ftoj dhe vajzën e fundit, Aristela Leka. Mirë se vjen, Aristela. Një tjetër vajzë me një hyrje pak sa të ndërlikuar këtu në Prime për tre jashtë të tëra. Për tre jashtë të tëra. Rikthehet edhe sot. Mirë se u gjeta. Si po ndihesh? Emocionuese ti je sërish këtu. Suksese ju uroj të gjitha vajzave, edhe juat Arianit, Borës, jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Ndërkohë tani që i shohim kështu të gjitha vajzat përballë njëra tjetrës, a janë shën ndonjë ngjashmëri? Po ngjashmëri, s'dua të them tani që ka ngjashmëri, thjesht që ky fakti që jam përballë kur shikoja këtej, më duket sikur isha në një kohë tjetër. Sa ktheva kokën këtej nga vajzat e tjera, që jo po prit se nuk jam. U gëzova shumë që i pash vajzat dhe na kanë munguar, na kanë dhuruar momente shumë të bukura.
edhe ju përgëzoj që keni ardhur sot këtu, le të shikojnë ato gjashmërinë. Është akoma shpejt për gjashmëri, pastaj për të parë. Nuk e di, fizike ndoshta kam dëgjuar që Ana Njishi me Ridvanën thonë, është komentuar shumë. Është komentuar që janë të ngjashme, po mua nuk se më duhet të ngjashme shumë po. Doja të ndalesha në fakt fillimisht tek ajo temë që filloi të prekej pak mes Anës edhe Mikelës, tek fakti që Mikela është e sigurt që ju do jeni një sezon më i suksesshëm prej jush, prej vajzave, ndërsa Ana thot patjetër që na bëhet qefi që ju të jeni më të suksesshme vetëm se ju e gjetët gati këtë. Nuk e gjetëm gati, sepse që ta gjesh gati do të thotë që unë personalisht e kisha një eksperiencë televizive, gjë që unë nuk e kam pasur, unë jam e re, kam emocione të reja, fakti që kam parë diçka në ekran, okay, më ndihmon që mos bëj të njëjtat gabime që mund të kem bërë të tjerët apo të reflektoj pak më shumë, por pra në personalitet, ëh? Pra e ke pas ke gjetur gati? Jo, nuk është të gati, nuk është gati, sepse eksperjenca që ne bëjmë këtu është e jona dhe është. Atë vendos ti se si e zhvillon ama, domethënë jo, nuk e vendos fare, unë kam marrë pas një skem këtu. Atë nuk kemi dhe ne për ato që kanë pas një eksperiencë më përpara, sepse ato nuk janë të para. Ta shpjegoj unë, të gjitha ato përpara, ta shpjegoj unë. Eksperjenca më përpara ka qenë si format, pa diskutim që ka qenë, nuk e shpikëm ne. Por, ka qenë një herë në javë dhe akoma në publik diskutohet që është përputhja e parë jona, pavarësisht se ne jemi përputhja 2 dhe ju jeni përputhja 3. Gja Mikela i keni gjetur gati, që do të thotë, publiku ishte mësuar dhe dashuruar me këtë format. Nga ne, ju po prapo dashuroni dhe po pëlqeni dhe po adhuroni nga publiku, nga ju, që do të thotë, ju e keni më të lehtë për të përmirësuar gabimet të shumta që ne mund të kemi bërë, për të pasur një sjellje më korrekte nga çka unë personalisht kam pasur, dhe kjo është mundësi më e mirë sepse ti gjana ke parë. Jam dakord te kjo pjesë, por do të them që rritja juaj ka qenë gati. Rritja juaj, domethënë që ju deshi publiku erdhi pak më vonë, erdhi avash avash. Jo, je gabim, nëse të kujtohet, puntata jone e parë ka marr 1.5 milion për 16 orë dashur. Nuk po flas për klikime. Kështu që nuk po flas për klikime. Ku matet sikushmëria, më fal, ku e mati sikushmërinë? Unë flas tek eksperjenca ime që në puntatën e parë që kam dar, më kanë njohur kudo që kam shkuar. Po neves na kanë njohur. Nuk e di. Mirë, dhe kjo tregon që diçka ka patur gati, po themi po, që nuk ka të parë të bash pjesë një formati. Por që ne jemi këtu për të përmirësuar çdo lloj gjëje dhe për gjatë vin avancë si por jo për të përsëritur, që është bërë kjo, jeni përsërit. Nuk po ju mohon njëri vlerat që ju keni, sepse cili do shpalosi vlerat e veta, por formati ka qenë i ngritur. Ana këtë ka dashur të thoj. Mirë, faleminderit që na e ngritën. Jo, nuk e ngrita unë, e kam ngritur tjetër kush. Ne thjesht kemi qenë pjesë e programit, mos i ngatrojmë gjërat. Unë nuk mendoj që gocat e gjetën kaq fush me lule dhe nuk mendoj që e gjetën gati. Unë mendoj që gocat e këtij sezoni e kanë edhe më të vështirë se juve, sepse vërtet ngritet një shikueshmëri rekord, klikime rekord. Por ajo që është më e vështira është ta mbash këtë gjë, këtë sukses. Dhe në javët e para të këtij sezoni të ri të përputhen, Merita i shkon të gjitha gocave, sepse, siç e thash, është më e vështirë ta mbash sesa ta krijosh ndonjëherë. Jo, krijimi merr fazën e vet, Elona. Me gjithë respektin që kam për ty, ideja është këtu që në momentin që ti e krijon, themelet u ndërtuan të forta dhe këto kanë themelet gati dhe uroj ta ndërtojnë dhe ta bëjnë ta bëjnë gradacel. Uroj me shpirt. Uroj me suksesit nëse nuk do të ishte për karakteret edhe personazhet të ri. Kjo nuk diskutohet. Unë nuk jam mohoj asnjë moment atë çka po japin këtu. Dhe unë realisht duaj që ky format të jetoj për shumë gjatë, se unë nga këtu dola. Kush ishte Ana para përputhjes nuk e njifte askush. Sot më njeh gjithkush. Dhe falënderimet e mia shkojnë për përputhjen e për Top Channel, pa diskutim. Bravo. Okej, Lediana, po. Një nga vajzat e Prime, ti ke hyrë në Prime. Po. Shkoj si shkoj ajo historia e zhurmshme këtu në përputhen. Histori shumë e bukur që në fakt nuk e kisha menduar në fillim që do shkonte kështu, por realisht shumë e bukur dhe një eksperiencë e paharrueshme imja. Ka qenë një histori e bukur dhe ajo që ke përjetuar këtu? Si më fal? E konsideron histori të bukur dhe atë që ke përjetuar këtu? Flas përputhen në tërsi. Përputhen në tërsi ka padur brenda edhe këtë historinë. Gjithçka që kalojmë në jetë mendoj që është mësim edhe është diçka e bukur dhe nuk duhet hedhur poshtë, qoftë mirë apo qoftë keq, është një mësim në fund të fundit. Çfarë po ndodh mes teje dhe me Vlanit? Keni folur më me njëri tjetrin? Keni patur kontakte me njëri tjetrin? Jo, nuk kam kontakt me të. Nuk keni absolutisht kontakt? Jo, që në momentin që unë kam dalë nga programi, që kam bërë blog gjithandej. E ke bërë blog? Ai pendon, e ke bërë blog? Po, dhe e kam akoma. Po, pse me atë rishni këmbën? A jetë nduar për diçka në lidhje me Mevlanin?
Thjesht mendoj që është një histori e mbyllur. Unë e kam sqaruar. Në mënyrë si ka shkuar rrugtimi juaj, them ka diçka, një pendesë në mes që ndoshta diçka do duhet ta kishe bërë ndryshe, çfarë është? Ndoshta disa veprime, por këto janë gjatë rrugtimit tim edhe kur vjen një moment që është fundi, nuk ja vlen të kthehesh dhe të thuash, "Ok, po të kisha përmirësuar këtë, do ishte pak më mirë." Gjithçka ndodhi si ndodhi dhe përfundoi, por unë e quaj histori të mbyllur timen me Mevlanin dhe prandaj nuk kam asnjë kontakt me të. Më fal se sot ças dëgjuam, e kam mbyllur me Mevlanin, por e kam bërë blok. Vetë është të dëgjuam, por e kam mbyllur me të që në momentin që unë kam dalë nga programi. Ke një merak, ke një peng nga gjithë ajo histori, domethënë. Se sido që të mbyllen gjërat edhe kur mbarojnë nga ai procesi natyror që kanë. Unë mendoj që po të kisha patur ndonjë peng, do t'ia kisha hequr bllokun, do t'i shkruaja apo diçka, por s'e kam bërë. Do thotë që në drejtim, peng mund të jetë edhe që u kriju ajo histori me Mevlanin, se s'mund të ishte fare për shkakun. Po u kriju tani Bora. Po pra mund të ishte. Ai do vazhdoi të qëndroj bllok, e kuptova. Lediana po martoni me Antonelon, jeni më shoqe? Jo. Domethënë edhe me atë nikë dhe rivale? Nuk flas sepse unë kam thënë që zënkat tona kanë qenë të vërteta edhe këtu në emision. Pasi shumica e personave thonin që jo, edhe ne vazhdojmë akoma që nuk flasim. Po motra jote ka marrë vesh që këtu ka ardhur vllai me Vlanin? Motra ime nuk është e interesuar pasi është e martuar, kështu që. Okej. Që ka mbyllur kjo. Mirë. Si e komenton ti hyrjen e vllajt me Vlanin këtu? E ke ndjekur? Nuk është se kam ndjekur përputhen, them drejtën, por do të dalin të gjithë puntatat, sepse në momentin që futesh në Instagram ose TikTok, personazhet e parë që dalin janë përputhen. Madje ndonjëherë mendoj sa shumë ua kemi nxirr në thonjza jetën të tjerëve, që na thonë na dilni kudo. Dhe normalisht më ka dalë edhe vllai i tij, i kisha dëgjuar dhe ca fjalë që do bëj pjesë e programit. I uroj shumë suksese, por nuk e di, ti ishte për vllain tim, nuk do pranoja kurrë, domethënë. Por ai ka bërë zgjedhjen e tij. Se nuk do pranoje për vllajin. Nuk vendos ti për vllajin. E para unë nuk e gjeta dashurinë, kështu që është zgënjyer. Edhe duke qenë se përjetova një zgënjim, them mos ndoshta mos të futet vllajim që ta përjetoj të njëjtën. Por nëse do ecë me nëse do ecë është me këtë mendim, do të thotë gjithë që janë zgënjyer në jetë duhet kurrë të kërkojnë një shans të dy. Jo, nuk ka bëj jo, po kur është nga njëta. Nisësh një lidhje të re se u zgënjeve një. Jo, nuk ka bëj. Po kur është i njëjti familjar, kupton, nëse unë kam përjetuar komplet eksperiencën time këtu, okay, nuk e gjeta dashurinë ajo, s'është diçka mund ta gjesh, nuk mundesh. Edhe unë vllajt tim nuk do t'ja sugjeroja. Do të thotë ti luftojmë mjaftueshëm apo ta mbaja dashuri? Edhe nuk ka ishte shkruar që ajo dashuri të vazhdonte. Ka qenë fajë jot? Nuk ishte shkruar. Ka lidhje shkruar. Ose nuk lindi kur ajo dashuri. Edhe unë mendoj, them drejtën, unë mendoj se në momentin që ti bën blog dikujt, je akoma interesuar për atë sepse nuk do që ta kesh imazhin atij apo diçka në lidhje me atë që tani përpara. Unë nuk jam me këtë parim. Nuk të intereson, i shkëput kontakte dhe nuk ke asnjë lloj nevoje të bësh një veprim tillë kaq teksuar. Por e ke mbyllur je indiferente normalisht. Po, totalisht indiferenca tregon që. Dhe as nuk e kam takuar. Po me këngën çau bë. mirë pas keni mbyllur. Po mirë, mirë vendos pra. Shikoj se kjo kënga vazhdon të marri shikime, klikime, e ka bërë okay, për mua. Okej, pavarësisht se un them si Ledian që e ka mbyllur, ka personazhe plot ose në rrugë kur kaloj për shkakun që më thon po me Vlanin që u bë, ka shumë nga ata që më këndojnë këngën akoma. Kënga mbetet një emocion se kush e di se çka bër për atë këngë. Pa e di me. E keni. Okej, okay, mirë, ju rikthyem disa diskutimet me të vjetra që në fakt duke se na kishte marr malli Arjan. Sa të përfshir kemi qenë në të gjitha këto histori, Lediana, Antonela me Vlanin. Shumë ngjarje ka ndodhur me këtë tre këndësh që e kemi diskutuar pafund. Tani do doja t'i kthemi edhe një herë asaj temës së parë, të ngjashmërisë së vajzave. Tash në fillim që Ridvana dhe Ana në fakt kanë qenë vajzat më të krahasuara. Do doja ndërkohë që bëj prezantimin e kësaj edhe studio të bëj gati për një përballje mes vajzave. Nuk mund të quhet një përballje tipike më shumë se sa një diskutim mes ju të dyjave për të parë edhe këtë ngjashmërinë që shumë persona nga ekrani e kanë vënë re. Po ta shohim edhe një herë ne këtu në studio. Ju ftoj t'uleni. Përshëndetje Ridvana. Përshëndetje Ana. Si je? Ana Ridvana, kemi edhe ngjashëm emrin. Po, ngjashmëri në emër, në fizionomi. Po, e vërtet. Çfarë kemi tjetër të ngjashme? Ndoshta nuk e di se kam një pyetje, nëse do ishem përputhjen tonë. Me kë mendojnë që mund të dilje në date? Nga çuna që un kam dalë. Me Vlanin? Nga çuna që un kam dalë. Nga çuna që ke dalë ti? Nuk e dalë me Vlanin ti? Ja. Ja kam dalë Lidianin, po deri diku edhe po edhe jo, se nuk jam shumë e sigurt se nuk përshtatemi shumë gjëra. Ndoshta se ishte shumë agresiv, po tani që jam për pjesë e programit e kuptoj deri diku pse i kam dhënë drejt për disa gjëra.
Tani po do zgjidhje, po nëse do kthehesha pas në kohë, do isha konkurrente njësoj si ju, jo. E di më mirë se sa ne që gjërat këtu nuk janë si të shifen, këtu është goxha trysni. Edhe duhet të jesh vërtet shumë e fort në karakter për t'i përballuar gjërat. Çfarë do të dish për të parë nëse ngjajm ose jo? Tu e di pak a shumë sa, si e shikon ti vetën tënde nëse do ishe këtu në përputhje. Unë do reagoja te debati e Edit edhe Iriadës. Aty pash një indiferencë shumë të madhe nga gocat në përgjithësi. Po kjo nuk është për të na njohur ne të dyjave, se sa të ngjashme kemi. Po, sepse unë ndoshta nuk kam reaguar për arsye të ndryshme, ti do reagoje. Ke tregon pjesën se për fizionomi, për jashtë, për pjesë fizike, ne kemi kuptuar që jemi njësoj. Dikush e po, dikush e jo. Unë nuk mendoj se ngjajm shumë, ndoshta në mënyrë sjelljes. Po. Disa gjëra. Je pak a shumë e prerësion. Në të përgëzoj se ke një artikulim të shkëlqyer, më pëlqen shumë mënyra se si nxjerr gjërat dhe si transmeton. Ndërsa fare këtë lloj kam më shumë komente në lidhje me artikulimin tim, apo disa thonë është zhuar, nuk e prisja fare. Për diçka më ka çaluar pak gjëja dhe në fakt jam shumë e lumtur që jam këtu në diskutim me ty. Ka qenë pjesa që unë pata kaluar një periudhë jo shumë të mirë këtu brenda, që ka qenë situata që s'ka nevojë ta përmend, e di pak a shumë për çfarë kam fjalën. Dhe po flisnim për punën e infermierës. Unë nuk jam infermiere. Absolutisht, po fakti që ne duhet të kemi të mirën e vetes edhe duhet të bëhet doktoresh. Edhe ti duhet të dish me shumë ulëmi këtu përballë, që nuk e prisje që do ulëmi, se nuk e kam pas asnjë plan të bëjmë pjesë për puthen. Edhe po mëshë jemi, un kam qenë një nga ato persona apo shpërkrase e jotja në atë periudhë, sepse po prapë nuk e tregove në momentin e ironisove dhe me një mënyrë shumë të shkëlqyer. Jo, ti mendon se ishte ironi? Po. Jo, s'ishte absolutisht fare ironi. Ishte thjesht shaka nga që gjithonë infermiere, këtu ishte bën një pjesë farmaci 24 orë. Doktoratura? Në vija të trasha? Kush më pëlqen? Doktoratura, të pëlqen në vija të trasha? Jo, nuk më pëlqen në vija të trasha, vija të holla po. Në vija të holla? Po. Okej, më e detajuar. Po, më e detajuar. Atë e thash. Po nuk ka që me konotacion absolutisht fare negativ lidhje me ty, sepse sezonit që ti ke kaluar, mendoj që du të ke qenë shumë i rëndë për ty psikologjikisht. Shumë, edhe diku nuk çfarë nuk më pëlqeu, se në atë kohë nuk kam qenë në Shqipëri fare. Edhe e thash, pse do të gjykohet vetëm ajo? Pse nuk duhet gjykohet vetëm ai? Dëgjoj, ne kam vënë diçka shumë të shëmtuar, për shembull, po devijoj pak për Mikelën. Bombardohet shumë, ose në përgjithësi dhe ju gocat nëse bëni një veprim. Unë kam qenë një nga ato goca që bëja goxha takime intime dhe përpiqesha t'ju ofroja djemve një zonë komforti. Dhe gjykohet femra. Dhe unë do ju jepja vetëm një sugjerim, t'jeni gjitha bashkë për këtë gjë, se do të vi momenti që dhe ty të përkëdhelesh disi, sepse mund të të pëlqej diku shumë sa për të arritur të përkëdhel. Është fjesht. Çfarë të pëlqen në përgjithësi ty? Çfarë më pëlqen çfarë? Çfarë të pëlqen të bësh në një 24 orësh? Në 24 orësh, më pëlqen të fokusohem tek vetja, tek lumturia ime personale dhe tek njerëzit që janë afër zemrës time. Jo domosdoshmë tek opinionet apo nëse janë mendime. Sa je varur nga komentet negative, sa ndikojnë te ty? Në fillim sinqerisht kam qenë shumë e varë, sepse pash i ndikonin shumë familjes time mamit në këtë rast. Nuk ka ndikuar fare pjesa e hundës, se unë nuk e kam hundën e madhe, edhe po ta kisha nuk do kisha problem. Jo, nga afër nuk e ke. Po, edhe po ta kisha nuk do kisha problem, sepse për mua shumë rëndësishme. Dgjoj, unë kam bërë hundën, edhe unë e kisha. Prandaj thonë që ngjajm, ndoshta ngjajm nga ngjashmëria. Po nuk ta bëj, disi si, nuk e kam plan fare ta bëj. Jo, unë bëra se kisha anë funksionale, nuk merr afrim, por që nejse. Çfarë do të dish në një gjë tjetër? Kam një pyetje për ty. Ma thuaj. Sepse shpana e le për gjysë, çfarë do dëshiroje të ndryshoje, vetëm një gjë që ty të pengon shumë nga rrugtimi që ti ke pasur për puthen? Nuk do thyeja rregullat e emisionit për asnjë arsye në botë, kështu që të sugjeroj ty dhe çdo kujt që është këtu mos e bëni gabimin, nuk ka vlen. Edhe nëse bini dashuri me këdo këtu, mos e bëni kurrë në jetë. Kurrë. Kjo është gjëja që un kam pikë në zemrë dhe ta kem gjithmonë. Pra, kish të bëjmë. Flas gjërat madhore, kupton jo, okay, komunikim, nuk e di. Unë kam peng këtë gjë. A do doje ti të kishe një ana këtu? Një njëri që njerëzit tonë që ngjan? Po, po, me shumë dëshirë. Pse jo? Për çfarë do të bëjmë? Imagjinon Arjan Kronomi ti kishim të dyja deri të vanë të anën në këtë sezon? Vajza ju të tulli në vend të tuaja për të bërtiturat. Ashtu? Nuk mendoj. Arjan, si a, pas ka pas të drejt, pas e që i ka krasuar. Kanë patur të drejt, po jo, jo, mendova fillimisht që i krasuar nga ana fizike, por mendoj që këto ngjaj më tepër në mënyrën e të folurit, në karakter, në gjeste, në po, mënyrën e shëndimit, unë po e shija dhe duar dhe këmbët i mbani njësoj. Dhe elokuenca që kishin të njëjtën të çark këtu anë. E nuk e dini, nuk e dini. Mirë, po i afrojmë fundit edhe të kësaj mbrëmjeve, por kurioz bora që dhe Ana Kauri, Lediana dhe Aristela ti jepnin një këshill
në bazë të eksperiencës së tyre, jo këshill të përgjithshëm, një këshill nga ato që atyre u ndoshta u vjen pak më, që do ta kishin bërë ndryshe po ti ishin dhe një herë në përputhen. Këshilla ime ishte komunikimi mes vajzave. Kam parë disa herë ignorime në debat. Mua më pëlqen debati, se unë kam qenë një nga ato vajza që kam debatuar këtu, por të debatohet me argumenta dhe mos të ignorohen në debat. Se unë kam vënë re që shumicën e rasteve debati mbyllet me gjestet e tipit pas një përgjigje. Po e kemi parë edhe ato videot me Sadës edhe Mikelës, kam përshtypjen se ti referohesh. Po, pse mos të jetë një debat i mirëfillt me argumenta dhe me baza. Këshill me vend në fakt edhe kjo Lediana. Edhe unë pak a shumë njëjtën gjë kisha, por që të përdorin më shumë qetësinë, paktën kështu si jam treguar unë kur kam qenë në përputhen, dhe të flasin më edukat, domethënë jo të kalojnë në britma siç është rasti i Mikelës në unë disa raste. Unë mendoj që ajo pjesë nuk zgjidhet, por është në karakterin tënd se si ti je. Unë jam unë jam ekspresive që unë nëse nervozon, nuk mundem të bëj koketën edhe të jem një vajzë e të flas me edukat dhe mos më bërtit ti mu. Nuk jam ashtu, unë kjo jam. Jam vetja dhe kështu shprehem. E kuptoj, kur jam duhet marr parasysh fakti që jemi në një emision televizion. Ajo është tjetër pastaj, por tek pjesa e ngritjes së zërit dhe qetësisë, ajo nuk zgjidhet. Është se si e keti pjesën tonë. Unë mendoj që nëse diçka është për të zgjidhur, zgjidhet edhe me qetësi. Nuk ka nevojë për britma dhe ulërima, sepse nëse dy persona bërtasin, prandaj janë njerëz të ndryshëm, se nëse Diana harrove kur ulërisja me gishtan vesh që thoya me vlanit tat do të skuq në vend peshkut. Ok, po ne të paktën i kemi bërë nga fundi, do me thënë, kemi qënë, nuk e di. A, të paktën nuk ka këtu, jo, po nuk të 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 Aristela. Do ju sugjeroj atje vetë vetja, ta shijojnë si eksperiencë është vërtet e bukur dhe vjen vetëm një herë në jetë, edhe të fokusohen më tepër te pjesa e njohjes dhe te dashuria sesa te këto sherrë të dashurisë. Po një për dashurinë, sigur. Elona, po sikur nuk u zin këto gocë. Se doja në një debat të fortë pritëm Elona të çfarëohem me pak tani. Jo, nuk paq. Gjithë sezone, po do të thotë një nga gjërat që nëse mund ta konsideroja si vërejtje është që gocat vërtet shumë me njëra tjetrën i kanë atë gjakun e nxehtë, po do e rregullojnë jam e sigurt. Do të thonë mos merren më shumë me njëra tjetrën se sa me çunat që kanë përballë. Unë jam gjithmonë në variantin që jeni goca guximtare dhe kush guxon gjen sukses, ndaj keni sukses edhe suksese. Ok, me sukseset e Elonës, kemi mbritur edhe në fund të programit për ditën e sotme, një program i gjatë që pati shumë histori brenda, shumë ngjarje ekskluzive, të cilat ndodhen vetëm këtu në Prime, por do të shohim se si do të shkojë vazhdimësia e tyre përgjatë javës në përputhen. Sigurisht që ne e mbyllim për sot, por do të takohemi sërish të hënën përgjatë gjithë javës në përputhen ditore me takimet e përditshme, me takimet që ka zgjedhur vajzat të realizojnë për këtë javë. Deri të hënën, ju uroj mbrëmje të këndshme. Miropafshim.